Mirëmëngjes të gjithëve, miq të dashur, mirë se vini në Wake Upin e kësaj të hëne. Mirëmëngjes, është një hënë ndryshe në fakt se zyrtarisht jemi të dekoruar dhe të zbukuruar ashtu siç e kërkon Dhjetori, sidomos pas datës 6 dhjetor ku fillojnë dhe festat, sa bukur me ëngjë, me topa, me gjëra. Studia jonë është zbukuruar më së miri me këtë atmosferë festash, fal punës së jashtëzakonshme që bëjnë vajzat e një marrë një mrapsht. Edhe një pjesë e mirë, sidomos ëngjëlli i cilin e fokusuam, i cili shkruan nga një anë ori, nga një anë isli, është bërë me skaletat tona me materiale tricikluara, që thotë vajzat kanë kërkuar gjitha këto skaletat tona, letrat që ne printojmë çdo mëngjes dhe kanë bërë këtë mrekulli. Dhe çdo ditë mbas emisionit, me thënë të drejtën, sidomos Isli e ka patur gjithmonë me shumë merak se ku shkonin letrat dhe sa kish na vinte për faktin që do duhet i hidhnim dhe ja që i gjeti një marrë një mbrapsht, i gjeti një mënyrë ideale për t'i ricikluar dhe duke i sjellë në një formë krejtësisht ndryshe dhe që as ta pret mendja në fakt sa bukur mund të dalin të gjitha dekoret e festave duke u realizuar kështu me dorë, me materiale që mund t'i ripërdoresh në një funksion kaq të bukur. E vetmja gjë që un kam merak dhe më dhëm shpirti kur e mendoj është rikthimi në janar që na e gjem pastaj studion bosh pa dekore dhe ndihemi sikur po le ta shijojmë, Ne po kuptojmë që me pak fantazi dhe me shumë talent mund të bësh gjëra shumë të bukura në këtë jetë. Thënë kjo. Edhe Tema dhe çdo detaj tjetër i studios. Nuk ka nevojë të zbukurohet sepse e bukur është vetë. Adiola Bani nga Meto Alb, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si jeti këtë të hënë? Shumë mirë, ka atmosfera shumë e ngrohtë në studio, edhe këtë nga ana ime. Mendoj që mund t'i vëmë një kapuç asaj hartës tënde të Shqipërisë. Ja vëmë te Konispoli, pa. Nuk do ishte keq. Më u them Vermoshit më mirë, se do Ku duke të më duash bukur ti? këtu. Vermoshi është sipër, Konispoli është poshtë. Sa mirë. Duket kush ka marrë gjeografi. Po kur e tha ori mendova kam drejt. Jo, nga Vermoshi Konispoli. Bën sens, nga lart poshtë. I vendosim dy kapuç. I vëmë një palë mbathje Konispoli. More brechka. Mia Adiola, le të flasim për motin më mirë se si do të jetë sot. E rëndësishme është ashtu siç ti na the, e hëna nuk ishte shi në mëngjes, por në mos gaboj ke thënë që në mesditë do të ndryshojë disia situata. Thash më pak serioze. Okej, aty në mes çai bio Adiola. Aty jemi ne. Okej. Në fakt Moti sot do të jetë me kthjellime në gjithë territorin deri në mesditë, kur do të kemi shtim gradual të vranësirave, fillimisht në zonat perëndimore dhe gjatë orëve të pasdites do të na sjellin her pas here dhe shira, dhe kryesisht gjatë natës do të përfshin të gjithë territorin shqiptar duke mbetur kështu deri nesër në mesditë, kur pritet që të kemi përmirësim të motit në zonat perëndimore dhe në zonën e ulët, ndërsa zonat malore do të vijojnë të mbeten me vranësira dhe shira. Në fakt, në zonat malore parashikohet që ditën e nesërme të kemi rreshje dëbore deri në lartësinë 800 metra mbi nivelin e detit. E qartë. Për sa i përket temperaturave të ajrit, sot ka patur me një rënje gjatë mëngjesit do të vijojë dhe gjatë orëve të mesditës, duke bërë që vlerat minimale dhe maksimale sot luhaten nga 2 gradë Celsius në zonat veri lindore dhe jug lindore të territorit, ndërsa maksimumi parashikohet deri në 16 gradë Celsius. Ndërsa dita e martë nuk do të na sjellë ndryshime të ndjeshme për sa i përket temperaturave. E qartë. Kosova sot vijon me kthjellime deri në orët e vona të mbrëmjes, kur do të kemi shtim të vranësirave në Kosovë, duke na sjellë rreshje shiu fillimisht në perëndim të Kosovës dhe gradualisht gjatë orëve të natës vonë dhe dita e nesërme do të paraqiten thuajse gjatë gjithë ditës me shira. Dhe rreshje kryesisht dëbore kjo në pjesën më të madhe të territorit, ndërsa zonat jugore të Kosovës do të jenë me shi. E qartë. Për sa i përket temperaturave në Kosovë, kam mësuar rënje gjatë mëngjesit, do të vijë një rënje me 2 gradë edhe gjatë vlerave të mesditës, duke luhatur vlerat minimale dhe maksimale nga -2 gradë Celsius, ndërsa maksimumi parashikohet 12 gradë Celsius. Dita e nesërme sërish do të sjellë rënje të temperaturave, kjo si pasojë e rreshjeve gjatë gjithë natës dhe ditës së nesërme, duke luhatur vlerat minimale dhe maksimale nga -3, -4 mëngjesi, ndërsa maksimumi jo më shumë se 11 gradë Celsius. Okej, Adiola, të falenderojmë shumë për këtë të hënë që na e mbushën me informacione në lidhje me motin edhe do të takohemi sërish nesër. Ditë dhe javë të mbar. Faleminderit gjithashtu dhe të Clean Bandit dhe Demi Lovato, solo është kënga e parë.
Rikthehemi në program tani edhe është momenti për të parë bashkë titujt kryesor dhe informacionet që qarkullojnë nëpër portalet kryesore në vend, edhe shkojmë tek këto vischannel.tv, lexojmë titujt kryesor që na ofrohen në këtë të hënë: banesat e premtuara, Erdogan për Top Channel për 6 muaj deri në 1 vit do e kemi kryer si punë. Shkojmë tek artikulli i radhës: shkuan të grabisin shtëpinë me kanabis, prangosen 3 antar të Albanians. 30 sekondat e tërmetit njësoj si në Shqipëri ndodhi edhe në Itali në 2016. Lexojmë: një kat i shtëpisë u zhyt nën tokë Mans, familja me 15 antar që shpëtojnë mrekullisht nga tërmeti. Rama publikon fjalimin e Erdoganit: e ngrem Shqipërinë në këmbë, të ndihmojmë vëllezërit tanë. Kalojmë tek Gazeta Shqip tani edhe lexojmë disa prej artikujve atje. Për herë të parë 3 gola në këtë sezon, Milani feston në Bologna. E nis me sport Gazeta Shqip dhe vion me lindje perëndim, copza mrekullish, histori tralla mbijetese nën gërmadha. 12 foto që do ju bëjnë të kuptoni vendin tuaj në univers. Keni mundësi të shihni duke klikuar tek kjo hapësirë në faqen e parë të Gazetës Shqip Online. Partizani Tirana, derbi i humbësve më 13 dhjetor në Air Albania. Video: autobusi elektrik përplaset me kamionin në Itali. Ndahet nga jeta raperi i njohur amerikan Juice WRLD, vetëm 21 vjeç, në fakt ka humbur jetën dje. Pas tërmetit, policia e shtetit zbulon qenin që shpëton jetë njerëzish. Po të bashkojmë fuqit, ne e ngrem Shqipërinë në këmbë, Rama publikon apelin e Erdoganit. Teuta jo vetëm fitore, pas 5 ndeshjesh shtrëkthyer Teuta tek fitoria, ndërkohë që ne shkojmë tek Gazeta Shqiptare Online. Erdogani quan shqiptarët vëllezër, e ngrem Shqipërinë në këmbë pas tërmetit. Dëshmi e specialistit, shkruan Gazeta Shqiptare, si ndërtuam 2 pallatet e Thumanës në 1988 dhe pse u shembën nga tërmeti 26 nëntorit. Lejonin kamionët me mallra kontraband në dogan, arrestohen 3 policë dhe 1 doganier. Përfshihet nga flakët një banesë në Fier, digjet furgoni dhe 1000 dëngje bari. Asnjë surprizë, ne tarifa triumfon tek kënga magjike, raporton Gazeta Shqiptare. U tha se Edlira i kërkoi Veliaj të lyente shkallën, kryebashkiaku sqaron një herë mirë situatën. Tërmeti, ftesa e Ramës ndaj opozitës, kryemadhi e shëmtuar kërkoi të largonte problematikën e mosveprimit. Ishin titujt që raporton tek Gazeta Shqiptare në këtë fillim jave. Miq, edhe ne kalojmë tek Panorama tani. Panorama është e radhës, lexojmë: djali dhe gruaja ikën para syve, bujar cuka, sapa deri në kuzhinës, u shem pallati. 94 vjeçari dhuron 10.000 euro për të prekurin nga tërmeti, telefonon live në emision: unë kam dhënë pak, zoti ju dhënë më shumë. Foto nga paparazzi, Rudina Dembaca e probleme me policin, fotografohet me një supermakinë luksoze. Nën rënoja gjithçka patën, zëri Amerikës, Thumana pas tërmetit, banorët presin përgjigje përfundimtare se çfarë do të bëhet me banesat e tyre. Lexojmë gjithashtu analiza ndryshe e Edmond Tupes, paraqitja e kryeministit Rama pas tërmetit të 26 nëntorit, rolet që ai luajti para shqiptarëve. Foto nga paparazzi gjithashtu, Ervin Bushati dhe ministri e Balluku çmallen me njëri tjetrin. Po të bashkojmë fuqit, ne ngrem Shqipërinë në këmbë, Rama publikon apelin e Erdoganit. Dëshirat po të mbeten fjalë, fluturojnë. Ja çfarë duhet bëjmë? Lexoni më shumë nëse klikoni te ky lajm. Ne shkojmë pastaj tek çështja Xhafaj Babale, të martën pretenca e prokurorisë, Saljani pafajsi apo 5 vjet burg. Analiza Artur Zhej, Bajatlëk, mjerim dhe një gjitholog për kryeministër. E lexoni tek hapësira kryesore Panoramës. Shtetin prej kartoni e shembi tërmeti korrupsionit, Bashan Mamuras, mangësitë shtetërore dolën në pa më shumë se kurrë. S'mund ta mbuloj dështimin e tij me thirrje hipokrite, Paloka i përgjigjet Ramës, zgjidhjet i ka mbi tryez, por atij intereson shfaqja. Ceremonia për ambasadorin amerikan, si e mbrojti Konica mbretin Zog, çfarë ndodhi në darkën madhështore në hotelin Astor.
Dhe pas panoramës shkojmë tek politiko, kjo është faqja e parë në këtë të hënë, lexojmë sport fillimisht u tha se do të shkojë tek Napoli, Rea na sqaron situatën. Milani ringjallet me 3 gola, Hernandez, Ëngjëll dhe Djall. Dhe pas sportit që është lajm kryesor tek politiko, kryeministria e zgjedhur e Finlandës do të jetë më e reja në botë. Në Adler, me këto akuza, Trump shpallej fajtor për 3 minuta në një gjykatë penale. Ndërkohë pjesa e parë Milan-Bologna zhbllokohet Piatek, Theo gol dhe autogol. Akil Kraja, të rinjt po diskriminohen, po promovohet shoqëri e kriminalizuar. Tërmeti thirrje Erdoganit ta ndihmojmë Shqipërinë me vepra, fjalët fluturojnë. Rakitic kërkohet nga 3 ekipe italiane, tani merr një vendim final. Basha, banorët e fushmamurrasit rinë në tenda të nis urgjent rindërtimi i banesave. Veliaj nga ana tjetër u bën apel bizneseve hapni vende pune për të prekurit nga tërmeti. Supergol në Zvicër, topi gjen rrjetën në 35 metra largësi, kemi edhe sportin që ndërhyn si garnityr, por ka lajme të reja për shkak se fundjava që lan pas ka patur edhe ndeshje për ballje në fush. Dacic, Prishtina nuk do dialog, nuk e din që situata ka ndryshuar. Shqipëria bojkoton ceremoninë e dhënies së çmimit Nobel. Basha kritika qeverisë ka ndalë në pa mangësitë shtetërore, njerëzit nuk po trajtohen një lloj. Ndërkohë shohim edhe gazetën Tema online se çfarë shkruan. Kërkohen donacione edhe për buzëqeshje si shpëtim nga çmendina. Është lajmi i parë. I dyti. Po të bashkojmë fuqit, ne e ngrem Shqipërinë në këmbë. Rama publikon apelin e Erdoganit. Dëshirat po të mbeten fjalë, fluturojnë, ne duhet të ndajmë mjaltin bashk. Vajza e ish kryeministrit australian, babai më kërkoi të mbahet fshet për dënimin mos t'i dëmtoja karrierën. Ka edhe kështu. Video, s'mund të flasësh për mjaltin pa e prekur me buzë, Rama tregon detaje nga takimi me Erdoganin. Video, Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes Territorit shem me shpërthim një godinë 5 kate në Shkozet. Operacioni antikontraband në Goric mes të arrestuarve edhe ish kreu i FRPD-s në Korçë, keni foto në brendësi, po kërkoj dritën në zemrat tuaja. Rama i drejtohet biznesit turk me fjalët e Kuranit na ndihmonin në këtë rrugtim të dhimbshëm. Ne ecim me Artamarku t'i lëkundet edhe Karigja në Ket. Albin Kurti zbutet me serbët, takime sekrete në Tiranë me Gjuricin, është një foto e bërë në një dark, cilën po e konsumonin me njëri tjetrin, edhe foto e bërë nga larg. Ndërkohë gazeta Mapa raporton si zhvijon. Mund ta kenë vrarë gardianët grek. Fotoja e shqiptarit në burg. Thumana disa ditë pas tërmetit. Basha shtetin prej kartoni e shembi tërmeti i korrupsionit. Partia Demokratike i përgjigjet Ramës, shqiptarët nevojë për vepra dhe jo për llogje. Rama Bashës, refuzimi i tryezës për bashkët është gabim i madh. Video, momenti kur hidhet në erë me tritol pallati në Shkozet, e keni në brendësi. Në Greqi gjendet i vdekur në burg një 36 vjeçar shqiptar. Erdogan 500 banesa do t'jenë gati brenda një viti. E pabanueshme pas tërmetit shembet godina numër 15 në qytetin Studenti. Dhe shkojmë tek lapsi tani. Lapsi.al ka disa tituj kryesor në faqen e parë, qesharake kapet sërish në mashtrim si po vazhdon t'i dal boja lustraxhiut Veliaj, shkruan lapsi. Anullimi i koncesionit 300 milion, kush gënjeu, Rama apo Braçe? Nuk anulloi koncesionit prej tërmetit, dëshmia e mjekut që nxjerr blof Ramën. Lejet e ndërtimit, drithijet e rikthimit Vangjush Dakos në krah të Ramës. Faktet e reja, krimi i varrit masiv të Thumanës që po mbahet i fshehur. Profil, cila është vajza shqiptare Vitorios Garbit që u shfaq në krah të Ramës. Mëtej, Rama kapet në gënjeshtër flagrante si aktor, mos e humni videon ku i skenoi ai. Shkruar çuditshëm ky lajm. Debatin rajuno, Rama përplaset me Vitorios Garbin për arkitektin italian të stadiumit. Videoja e lezhës Sandër Leshi, generali që po lufton me panikun duke ndjellur frikën. Dhe kalojm tek monitor.al që është edhe portali i fundit që do të shohim përpara se të shkojmë tek bursa.
Koncesioni I sterilizimit del jashtë kontrollit edhe këtë vit 3.5 milion euro më shumë se kontrata. Turizmi dhe tërmeti nëse nuk merren masa, pasojat do të jenë të mëdha. Pa bizneset të mëdha, Durrësi pagoi 116 milion euro taksa në 2018, raporton Monitori. Mbi 130 njësi industriale janë dëmtuar nga goditjet e tërmetit, kryesisht në Durrës. Sigurimi nga katastrofat I detyrueshëm ose nga taksat tona. Dhe lajmi fundit, ndërtimi vendimet mos merren mbi bazë interesash, oligarkia e rrezikshme. Shkruante monitor.al edhe gjitha portalet që pan bashk në këtë të hënë. Do të shkojmë tani tek kursi I këmbimit valutor për të parë edhe nivelet sot, meqense edhe bursën për shkak të zhvillimeve të rëndësishme që ka kaluar vendi në këto 2 javë e kemi lënë pak pas dore, duhet thënë. Megjithatë, për të interesuarit, $1 sot këmbet me 111 lek. 1 euro këmbet me 122.7, franga zvicerane në nivelin 111.6 dhe poundi britanik me 145 rrumbullak. Raporti euro-dollar sot $1 këmbet me 0.9 eurocent dhe 1 euro sot këmbet me 1.1 dollar. Ky është kursi I këmbimit valutor. Informacionin për këtë mëngjes u dham në mënyrë të detajuar edhe për gjithë ju që dilni nga shtëpia tani në këtë moment kur shon 7:26 të keni informacionin e duhur për të nisur këtë ditë. Prandaj ju vim në ndihmë ne. Queen, We Will Rock You, ju vim në ndihmë gjithashtu me muzikë shumë të mirë. Ky ishte Mark Anthony, na ka kthyer me shumë atmosferë në program, në këtë studio të zbukuruar, kaq bukur edhe kaq mirë. Më shumë fakt me të ftuarin e radhës që nuk e dinim që do të na surprizonte me kaçorelat e saj, megjithatë në vijim ju tregoj. Po, ajo është pedagoge Helena Halilaj që është shkon shumë me dekorin sot, sepse ka ardhur festive. Mirëmëngjes Helena, mirë se vjen në program. Helena, kënaqësi që të kemi. Tani Helena ne kemi në studio sepse për shkak të situatës disa pedagogë të Universitetit Mojsiu të Durrësit ka ndërmarrë një nismë për shlyerjen e tarifës vjetore, cilën një pjesë e studentëve në fakt tani në muajin janar që vjen do duhet ta paguonin. Në fakt, I gjithë stafi akademik është angazhuar për të ardhur në ndihmë studentëve që kanë humbur shtëpitë dhe në disa raste edhe të afërmit nga tragjedia e nëntorit. Elena fillimisht u ka përthirrje për solidaritet me miqve të saj në rrjetet sociale. Aty ka nisur duke u kërkuar të ndihmojnë këta të rinj të shlyejnë pagesën vjetore tashmë të përgjysmuar pas protestave studentore të dhjetorit kaluar. Tani është 12.500 lek. Që ta dini. Shumë studentë Durrës jetojnë në shtëpi me qira, pasi Durrësi nuk ka konvikte, edhe të tjerë jetojnë në rrethinat e Durrësit ku tërmeti në fakt ka shkaktuar dëme të jashtëzakonshme. Ndërkohë që pjesa tjetër jetonin prej vitesh në qytetin bregdetar ku rreth 8000 shtëpi kanë mësuar dëme dhe 20 pallate janë tani më të pabanueshme. Sikur mos mjaftonte humbja e shtëpive, disa prej këtyre studentëve në varësi Degës duhet paguajnë janar edhe tarifën vjetore të studimeve. Kështu që për shkak të kësaj nisme donim ta kishim në studio zysh Helenën. Mirë se vjen edhe një herë në program, kënaqësi të kemi. Kënaqësi të kemi dhe në këtë nisëm të mirë edhe shumë të duhur në këto momente, nuk e di. Unë I di që ju jeni munduar të kontaktoni nëpërmjet databazës që ka edhe vetë Universiteti Aleksandër Mojsiu, nëpërmjet emaileve apo numrave telefonit. Po pyetja është, a keni tashmë një ide apo një numër se sa janë studentët që në fakt janë dëmtuar dhe janë prekur nga tërmeti 26 nëntorit, apo janë të gjithë nga Durrësi, nga rrethinat, nga rrethet? Një përqindje e konsiderueshme studentëve të Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës janë të Durrësit. Një pjesë tjetër ka Vaja, Lushnja, Vora, do të thënë rrethinat, po themi afër Durrësit. Pa diskutim pjesa më e madhe janë të sistemit bachelor, sepse të macet janë edhe nga Tirana dhe nga rrethet tjera dhe ato janë në marrëdhënie, po themi, pune për derisa kanë mundësi dhe të punojnë. Sot në orën 10 fillon shpërndarja e formularit, të cilët Universiteti Aleksandër Mojsiu e ka bërë të gatshme për ta shpërndarë tek gjithë studentët për të njohur më nga afër me situatën e tyre familjare. Prandaj dhe bëra dhe ftesën time publike në bashkëpunim me disa
studentë, disa miq të mi të cilët jetojnë jashtë kufive të Shqipërisë, jo vetëm ata që janë në Kosovë, por për një tarifë e cila është shumë simbolike për njerëz të cilët kanë mundësi të kontribuojnë, sepse tani me përgjithësimin e faturës është vetëm 12.500, që do thotë është pothuajse 100 euro. Ka patur pafund njerëz të cilët, sepse unë dhe kam jetuar një periudhë kohë, do të thënë kam pasur shkëmbim eksperienca të punës dhe të aktiviteteve të ndryshme me Kosovën. Ka patur shumë njerëz dashamirës, të cilët më kanë shkruar dhe pa diskutim njeriu njeh ato që ka më afër dhe unë njoh sistemin arsimor dhe nevojat e studentëve sot, ndoshta duke u afruar edhe periudhës së pagesës vjetore të studimeve, ndoshta ishte edhe kjo arsyeja. E para, ne nuk e dim se si do reagojë qeveria, nuk e dim se çfarë vendimi do marri universiteti, por kjo ishte një ftesë, sepse unë 2 herë në vit me gjithë studentët e semestrit të parë dhe semestrit të dytë bëjmë një orë të hapur një seminar në një familje të varfër, marrim aksesin, po themi, secili iniciativën e tij dhe të saj për të çuar disa, po themi, ushqime për një periudhë relativisht të gjatë kohë. Në fakt, kjo është edhe këtu vlen për tu falenderuar edhe Top Channel dhe gjitha media tjera, se her pas here na kanë suportuar dhe vjet që bëjmë një seminar, kishim ekskluzivitetin e emisionit me pasdite, për arsye sepse ne mundohemi her pas here me një grup pedagogësh dhe një staf i studentëve, të cilët janë dhe senator, por janë dhe student, po themi, ambicioz, për të ndërtuar ndoshta linja të reja komunikimi brenda universitetit dhe si rezultat i tyre normalisht që gjenerojmë edhe informacione të reja dhe marrëdhënie të reja. Do të thënë, ju si universitet dhe si pedagog keni qenë gjatë çdo vitit kujdesshëm për të ndërtuar një raport ndryshe që studentët duhet kenë me të qenurit vullnetar, të qenurit më të sensibilizuar, edhe të qenurit më human. Humanitetit. Kjo vlen për të theksuar dhe për të falenderuar, sepse është krejt e thjeshtë që pedagog të marrin thjesht pagesën vjetore ose pagesën mujore të universitetit të punës dhe tjerë, por ka student, njëkohësisht ka dhe pedagog që lënë shumë punë të tyre, edhe krijojnë një marrëdhënie të re, krijojnë një marrëdhënie ndoshta një disiplinë të re humaniteti, se në fakt njeriu përpos saj në zemrën e vet, gjithsesi cili nga ne sado i hekur, egoist, karrierist, sado i prirur ndaj problemeve, shqetësimeve për të zgjidhur në familje ose në rrethin e ngushtë, pa diskutim e gjen dhe kohën, ndoshta në një moment të caktuar për të bërë dhe pak human. Ka disa pedagog, të cilët e kanë përçafuar më njëherë, ka disa individ, është dhe një student është vajza e mikeshës time që po mbledh dhe fonde në universitetin ku ai studion në Londër dhe do vi ekskluzivisht për këtë situatë. Me thënë, në një farë forme kjo krijon një farë tradite. Unë e kam bërë me studentët për të krijuar një farë tradite dhe një farë marrëdhënie të re. Sepse ka nevojë gjithmonë për familjet, ka nevojë edhe për seminare të hapura, që edhe studentët, ata studentët që kanë mundësi të shkollohen dhe të kenë një telefon të mirë, të kenë disa rroba më të mira, të jenë dhe falënderues dhe mirënjohës ndaj prindërve. Pra kjo nuk bëhet vetëm me një mision që ne do shkojmë në një familje, sepse me miellua nuk mbahet as shtëpia as familja. Por në një farë forme krijojmë edhe një lidhje, po, pikërisht, edhe lidhjen që kemi. Prandaj dhe Freudi thonë ndonjëherë duhet kalojmë në varrezë, ndonjëherë duhet kalojmë në familje të varfra. Për çfarë? Në një farë forme për të bërë një paralelizëm mes asaj çfarë jemi dhe çfarë kemi dhe asaj çfarë dua. Dhe kjo është një seminar i hapur nganjëherë madje u them studentëve mos bëni shumë fëmijë, shikoni këto familje të mëdha, sepse ka shumë problem. Ose apo njerëzit po ikin, ne duhet ta popullojmë Shqipërinë. E kuptoj këtë pjesë, pak më avash, e kthejmë dhe me nuanca humori se do të zbaton ti Helena zbaton atë që thua, se edhe për të ardhur këtu nga Sharra kalove, kështu që po unë e zbatoj shumë herë në fakt, edhe her pas here edhe njerëzit që janë të smur abuzoj pak kur shkoj dhe i shikoj kur janë të smur ose kur i pyes, sepse them se si është ndjesia e tyre kur ti je në një situatë tjetër dhe përpiqesh të dalësh në një situatë. Dhe normalisht pa e njohur situatën e studentëve, ne kemi patur shumë herë dhe studentë të cilët kanë qenë të smur, ka patur dhe studentë të cilët nuk kanë pasur mundësi dhe vite të tjera për të paguar pagesën e shkollës. Do të thonë, ka gjëra që individi nëse do t'i i bën edhe duke qenë i heshtur, edhe i braktisur, po themi, nga vëmendja mediatike ose nga vëmendja të dukurit, të qenit për kontribute që janë krejt të vogla, ndoshta dreka dhe darkat të cilat ne konsumojmë shumë shpesh. Helena, sa është numri studentëve që ju rezulton që ka nevojë që të mbështetet
në këtë nismë tuaj, që ti paguhet? Janë shumë student në fakt dhe qindra student, pa diskutim, sepse neve çdo vit secili nga pedagogët ka një kontakt të afër me disa student, tipit janë disa auditore, kemi shumë marr, pa diskutim kur stafi akademik i brendshëm ka kontakt të vazhdueshëm me një numër të madh studentësh, sepse auditorët tashmë janë të mbushura dhe janë qindra studentë të cilët kanë nevojë, jo vetëm nevojën ekonomike momentalisht, por kanë dhe nevojë për një suport moral. Prandaj dhe sot me një grup studentësh në një nga auditorët që ne sot kemi mësim, fillon në orën 10 me një përkujtimore me organizuar nga rektoria e Universitetit të Durrësit dhe pastaj ne do vazhdojmë në përsalla dhe do flasim dhe do jemi kurajos, do përqafojmë njëri tjetrin, do shpërndajmë disa ambulsira. Njëkohësisht kam angazhuar dhe disa studentë të cilët janë shumë aktiv me njëri tjetrin për të bërë disa për të vendosur disa shprehje të ndryshme motivuese dhe ndoshta ne vetua lehtësojmë. Do të thonë misioni ynë fillon ditën e sotme në orën 9 ku ne shkojmë në universitet dhe fillojmë dhe kemi një farë me e njohim më afër sepse ti duhet shkosh te dhimbja ose tek shqetësimi tjetër që ta njohësh më afër. Është tjetër gjë çfarë bëhet dhe çfarë thuhet në media ose lart e poshtë, është tjetër gjë kur ti e pyet vetë studentin si është dëmtuar shtëpia jote, cilët janë problemet e tua, ose ne dy studentët tanë që ishin një ndër viktimat ishin dhe dy studentet tona dhe njëkohësisht ishin dhe njerëz të tjerë të cilët janë afër atyre familjeve, janë disa studentë tjerë që kanë patur njerëz të familjes. Pra, nganjëherë është shumë e nevojshme që ne ta mbajmë kontaktin dhe seminarin që kemi bërë vjet, prandaj e përmenda edhe Top Channelin. Është mbajtja e kontaktit me studentët të ushqen me energji dhe informacion të cilin ndoshta ti nuk e merr në turm, nganjëherë shumë e nevojshme ta marrësh individualisht për ta pasur të vërtetë një lloj informacioni. Prandaj edhe formulari sot do shpërndahet tek secili student. E qartë. Ndërkohë, nëse kjo iniciativë vjetësohet, pritet të vi java e ardhshme? Po, patjetër. Jo, kjo është iniciativë, ka dy iniciativa. Është iniciativa individuale e disa pedagogëve dhe studentëve të cilët kanë mundësi dhe akses ekonomik dhe kanë njerëz të cilët janë ofruar për të ndihmuar studentët. Nëse ka një vendim të ri që do merret nga universiteti, nga qeveria ose nga donator që do marrin përsipër të paguajnë gjithë studentëve të cilët janë të dëmtuar që rezultojnë nga formulari që ne do shpërndajmë, atëherë pa diskutim këto të ardhura ne nuk do a kthejmë mbrapsht atyre që do i sjellin, po ndoshta do i vëmë në shërbim të literaturës, të ndonjë aktiviteti, të ndonjë organizimi, ndoshta nuk do shkojmë në një familje për ta ndërtuar pak më ndryshe, ndoshta vitin e ri ose Krishtlindjen, po do gjejmë disa familje, sepse në vitet e kaluara ne shkonim në një ose në dy familje, sepse aq ishte mundësia e ekonomike. Nëse kemi një kontribut më të lartë, më të madh, njerëz më shumë të cilët janë të angazhuar dhe dashamirës, patjetër që do gjejmë shumë familje dhe pa diskutim në vazhdimsi tani familje do jenë vetëm ato familje të cilat janë të prekura nga tërmeti, domethënë specifikisht ne jemi të përqendruar në këtë zonë, kanë nevojë patjetër. Ndoshta edhe për dikë, domethënë këto janë bashkëtesa të vështira, se tani ato po jetojnë. Keni patur mundësi deri tani për të shkuar në kampet në vendet ku ata janë rrethuar për të takuar, për të parë se si janë kushtet e tyre. Patjetër madje më bëri përshtypje sepse her pas here studentët më shkruanin në mëngjes atë ditë dhe domethënë në vend që të bëja unë një kërkesë ose një ftesë të përgjithshme, ju lutem më informoni si është situata, sepse her pas here ne kemi grupet në WhatsApp, në Instagram, Facebook të studentëve. Studentët më pyesin vetë, "Zysha, mos ndoshta ndeti në Durrës jep mirë?" Do thënë kjo gjë tregon atë forcën se në fakt ne si universitet, çuditërisht, ndoshta na zbut pak deti, ndoshta jemi pak të privilegjuar që jemi në një zonë bregdetare, jemi shumë komunikativ me njëri tjetrin, do thënë funksionojmë në një linjë. Kjo është merita jo për ta falendëruar dhe për ta përmendur disa herë rektorin, por edhe në bazë, jo vetëm në pjesën piramidale, dhe studentët me njëri tjetrin janë shumë social, do të thënë ka një cilësi sociale të komunikimit mes tyre dhe kjo gjë më intereson. Dhe në ftesën që bëra, studentët her pas here në mesazhe të ndryshme, privatisht më shkruan, "Zysha, ne jemi gjithë dakord dhe jemi gjithë bashkë dhe po presim." Çfarë të gjejnë ata në formularin që do të kenë sot përpara atyre domethënë? Në formularin do marrin gjithë dhënat e zonës ku ata jetojnë, dëmtimet që kanë në familje, personat që janë në familje, njëkohësisht të ardhurat dhe mundësitë ekonomike, janë të përqendruar në zonat rreth Durrësit, në këto hotele dhe shtëpi të cilat janë ofruar për bashkëpunim nga institucione të ndryshme private dhe shtetërore, ose ndoshta një pjesë e tyre që janë shpërngulur dhe janë vendosur dhe në Kosovë dhe në vende të tjera. Dhe vendimi final i mbetet administratës universitetit. Pa diskutim, sepse do ketë një rezultat
të mirëfill, duke shpresuar shumë që studentët të jenë të saktë dhe të qartë me atë çfarë shprehin në plotësimin e këtij formulari. Po diskutim do jenë dhënat e tyre dhe normalisht që do ketë një staf, një grup që do vëzhgoj ndoshta edhe nga afër gjithë gjendjen e tyre. Dhe deri tani edhe pedagogët e tjerë janë bashkuar nismës apo patjetër patjetër, nuk bëhet fjalë është një emërues i përbashkët që ne jemi në shërbim të studentëve momentalisht, për arsye sepse ky është kontributi dhe mundësia jonë, përtej kësaj pastaj gjithë secili nga pedagogët është i lirë të jap ndoshta edhe një kontribut ekstra dhe të marrë nisma në varësi të kohës dhe mundësive që ka. Po në rastin se studentët nuk do të përjashtohen nga tarifa vjetore, cila do të ishte një zgjidhje tjetër? Keni menduar pak? Do ishte ndoshta angazhimi më tepër i të gjithë atyre të cilët do hanë më pak për vitëri. Edhe të gjithë atyre që kanë ngrënë shumë për vitëri dhe ju ka tepruar pak pas vitit të ri, domethënë me që është dhe mëngjes ta them në një formë pak më populiste, dhe unë mendoj që është një shumë simbolike, është për ata është e domosdoshme dhe nevojshme dhe e plotë, ndërsa për njerëz të tjerë të cilët po themi kanë një farë stabiliteti ekonomik është një gjë shumë pak për të ndihmuar ata. Dhe në momentin e parë që kemi kontaktuar dhe kemi shpërndarë dhe kemi folur me gjithë ata të cilët na njohin, madje ka patur shumë raste që unë kam të gjithë shokët dhe njerëzit e mi kam thënë ju lutem deri tani sepse ka shumë ndihma, kanë shkuar ndihmat, janë vendosur në hotele, mos blini më batanie dhe ushqime, ruajeni ato lekët, eurot sepse na duan, sepse janë studentët. Do thënë gjithë secili le të në vendin e vet të jap kontributin e vet. Do të thënë kjo është, ne jemi në universitet, ne aty u gjendëm dhe ne mundohemi të paktën me atë sa kemi mundësi dhe njohje dhe kontakte të shfrytëzojmë në shërbim të një të mirë për bashkë. E bëni shumë mirë. Bravo. Faleminderit që ishe këtë mëngjes me ne. Helena. Faleminderit shumë. Ne kthehemi në pjesën e dytë të programit, tani u lëm me David Guetta dhe Sia She Wolf. Sot rifillon mësimin e qarkun e Tiranës. Në shkollën e mesme Sami Frashi është vendosur shëriti për shkak të dëmeve që pësoi nga tërmeti 26 nëntorit që la pas 51 viktima. 1400 nxënësit e saj do të zhvillojnë mësim në shkollën Qemal Safa dhe Sinan Tafaj. Në 7 shkolla nuk do të kryhet mësim për shkak të dëmeve nga tërmeti dhe nxënësit e tyre do të zhvendosen në shkolla të sigurta për mësim. Tërmeti i fortë që goditi Durrësin, Tiranën e Thumanën shkaktoi dëme të mëdha në shkolla të tjera. Sipas të dhënave nga grupet e verifikimit në terren, dëmtime ka patur edhe në shkollën e mesme të bashkuar 5, shkollën nëntëvjeçare Pezë e Vogël, shkolla nëntëvjeçare Ramazani Arani, ajo nëntëvjeçare Mindurakus dhe një kopësh në Tufin. Ministri i Arsimit ka njoftuar se janë rreth 4800 nxënës dhe 650 mësues të prekur nga tërmeti me shtëpi të dëmtuara apo të pavanueshme. Ndërkohë, mbi 20 institucione arsimore po rivlerësohen teknikisht nga inxhinierët e Universitetit Politeknik të Tiranës, të asistuar nga ekspertë izraelit me përvojë në fushën sismike. Më pas, godinat pritet të shemben ose riparohen sipas shkallës së dëmeve nga tërmeti. Qëllimi është që me nisjen e procesit mësimor, siguria në shkolla të jetë 100%. Alarmi kuq në Kombet e Bashkuara, operacionet paqëruajtëse botërore janë në rrezik për shkak të mungesës së fondeve të caktuara, të qëndrueshme dhe adekuate, kështu deklaroi sekretari i përgjithshëm i OKB-s. Antonio Guterres tha se helmetat blu përfaqësojnë shpresën e fundit për miliona njerëz në botë, por misionet e paqes si ato në Afrikën Qendrore dhe Mali rrezikojnë vazhdimsinë. Kombet e Bashkuara kërkon një kontribut financiar për vitin 2020 për 29 miliard dollarësh. Donald Trump lë pas gjuhën e kujdesshme dhe i lëshon një paralajmërim të ashpër udhëheqësit të Koreas së Veriut. Përmes Twitterit, shefi i shtëpisë së bardhë shkruan: Kim Jong-un është shumë inteligjent dhe e di se ka shumë për të humbur. Në të vërtetë gjithçka nëse vepron në mënyrë armiqësore. Ai ka nënshkruar një marrëveshje të fortë për denuklearizimin me mua në Singapur. Korea e Veriut në udhëheqjen e tij ka një potencial të jashtëzakonshëm ekonomik, por Kim duhet të di si të sillet. Kjo është Top Albania Radio. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Rikthehemi live në Wake Up, pasi sot, ashtu siç dhe ju e dini, është një ditë e rëndësishme për të gjithë ata cilët në Durrës dhe në Tiranë do t'i kthehen bankave, do t'i kthehen mësimit. Është pikërisht sot dita kur rinis mësimi në shkollat e Tiranës dhe Durrësit, cilat
mbyllën dyert që prej tërmetit të 26 nëntorit që shkaktoi dëme të mëdha dhe ashtu siç edhe është raportuar her pas here kanë qenë shumëta dhe shkollat që në Tiranë po edhe në Durrës kanë mësuar dëmtime të mëdha duke bërë kështu që të mbyllen për një kohë të gjatë. Pikërisht për këto dëme dhe për të rifituar mundësinë e riparimit të tyre në mënyrë që nxënësit të ktheheshin në shkollë, pati edhe udhëzime të shumta nga Ministria e Arsimit, të cilat do të vijonin më pas edhe me atë se si do të duhej të ishte udhëzuesi që do të përcaktonte qartë situatën e menaxhimit të një tërmeti të mundshëm në ambientet e shkollës, ku studentët dhe nxënësit në panik e sipër mund edhe të lëndohen apo të dëmtohen më shumë. Pikërisht për të ardhur në ndihmë kësaj situate, Ministria e Arsimit ka dhënë një direktivë të qartë se si do duhet që të menaxhohet ky çast paniku nga mësuesit kryesisht që do të trajnojnë edhe nxënësit në mënyrë që gjithçka të jetë organizuar dhe mos të ketë as edhe një dëmtim apo pasojë më tej. Prandaj dhe ne këtë mëngjes do të lidhemi në një lidhje direkte me Edlira Sulejmani, që është kolegja dhe gazetare e redaksisë Wake Up në Top Channel, e cila nuk është vetëm është me shkëndije Arapi, drejtoresha e shkollës 9-vjeçare Kosova dhe janë brenda ambienteve të shkollës. Mirëmëngjes Edlira. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Or, mirëmëngjes Isli. Mirëmëngjes. Ashtu siç e thatë dhe ju, ne ndodhemi në shkollën Kosova këtu në Tiranë, sepse është data 9 dhjetor dhe në bazë të udhëzimit të Ministrisë së Arsimit, sot do të riniste shkolla pas datës 26 nëntor, ashtu siç e përjetuam të gjithë pas atij tërmeti që mori jetën e 51 personave, por që la dëme të pariparueshme. Megjithatë, ne në shkollën Kosova këtu me një sy të lirë që pam në mëngjes, mund të themi që gjithçka është në rregull, madje që në orët e para të mëngjesit, ashtu siç është tradit tashmë, nxënësit kanë filluar që të ulen në bankat e shkollës. Megjithatë, sot mësimi do të nisë pak më vonë se herët e tjera, sepse është menduar, do të na e shpjegojë dhe drejtoresha, është menduar për disa orë edukative në mos gaboj. Përshëndetje, faleminderit që jeni përsëri bashkë dhe unë dua të shpreh si drejtoreshe shkollës dhe në emër të stafit, ngushëllime të gjithë familjarëve që humbën banorët, që humbën njerëzit e tyre më të dashur. Atëherë sot rinis mësimi pas tërmetit të 26 nëntorit. Sot kjo ditë do të rinis si zakonisht. Nuk do filloj me orën e parë të mësimit sipas orarit mësimor, por do të kemi me një orë edukative, kur fëmijët do të bëjnë aktivitete të ndryshme, argëtuese, për të kaluar sa më bukur dhe sa më këndshëm traumat që la tërmeti 26 nëntorit. Gjithsesi, Ministria e Arsimit ka nxjerrë një udhëzim. Besoj jeni në dieni të këtij udhëzimi përgjatë gjithë kësaj jave. Mund të na shpjegoni pak si keni arritur që t'i organizoni mësuesit gjatë gjithë kësaj periudhe që nxënësit janë gati? Atëherë, sipas udhëzimit të Ministrisë së Arsimit, javën që nuk ishim procesin mësimor, ne jemi marrë për leximin dhe për të zbatuar këtë plan veprimi. Kemi pasur të pranishme dhe psikologën e shkollës. Në ditët e para është trajnuar stafi, normalisht të gjithë e përjetuam traumën e tërmetit. Pastaj kemi filluar që të zbatojmë, që të avem në punë zbatimin e planit të Ministrisë së Arsimit. Në bazë të këtij plan veprimi, në fillim do trajnohen nxënësit nëpër klasa nëpërmjet mësuesve të tyre kujdestare. Dhe në momentin që të gjithë klasa do jenë trajnuar nga mësuesit e tyre kujdestar, shkolla ka përcaktuar edhe mësuesin që do të monitorojë dhe këtë plan veprimi dhe pastaj do të hartohet i gjithë plani në rang shkolle. Pra të gjithë nxënësit, pasi të kenë mësuar nëpër klasa, do të vazhdohet të praktikohet në rang shkolle. Pikërisht, kur thoni do të trajnohen, do të filloni t'ju mësoni nxënësve se si duhet të reagojnë ata në rast të lëkundjeve sismike, për shembull, do ketë situata konkrete? Patjetër, kur themi do të trajnohen, pra pikërisht do të bëhet sikur jemi në faza tërmeti ose në gjendje tërmeti dhe çfarë duhet të mësojnë fëmijët për të mbrojtur në situata të tilla. Do të rinisim së shpejti në ditët në vazhdim këtë plan veprimi, ta vëmë në zbatim, bashkë me psikologën e shkollës, bashkë me mësuesit, bashkë me stafin, që të vim në ndihmë fëmijëve dhe prindërve të shkollës normalisht. Me psikologën kemi hartuar planin e punës së veprimit, mirëpresim edhe prindrit në shkollë, nëse ata kanë nevojë për një ndihmë
më të veçantë me psikologe për fëmijët e tyre, i mirëpresim në ambientet e shkollës Kosova. A mendoni se nxënësit mund ta përthithin këto orë trajnimi sepse për shembull nxënësit e klasave të para, të dyta janë më të vegjël se sa ata të klasave të teta, të nënta. Do të jenë ndoshta edhe pak në formë lojrash? Absolutisht që po, duke parë dhe grup moshat, sepse shkolla funksionon nga para shkollori deri në klasën e 9, do të gjejmë dhe terma që të vinë më këndshëm në ndihmë fëmijëve, për mos të përmendur direkt, domethënë tërmeti dhe pasoja që ka tërmeti. Në formë loje e argëtimi do të vi gjithmonë mësimin i këtij plan veprimi që ne kemi në duar. Ndërkohë drejtoresha ju më tha që përveç udhëzimit që ka nxjerrë Ministria e Arsimit, ju vetë si shkollë keni hartuar një plan në rast emergjencës. Po, e kemi hartuar planin bashkë me stafin, bashkë me psikologen, bashkë me profesorin që kemi caktuar që do jetë monitoruesi i këtij plan veprimi, e kemi hartuar planin bashkë me kemi përcaktuar daljet në rastin e emergjencës. Shkolla jon faktikisht është një shkollë me të gjitha parametrat dhe standardet e duhura, kemi dhe shkallët e emergjencës, kemi dhe shkallët me dyer dhe ambienti ka shumë dyer dalje, i kemi përcaktuar në bazë të klasave sipas kateve se ku do jetë dalja më shpejt e tyre. Dhe në momentin që do bëhet plani i veprimit në rang shkolle, atëherë do ta shikojmë dhe më saktë se sa mirë po e zbatojmë këtë plan. Që fëmijët ta përcjellin sa më pa shqetësim, do të thënë tërmetin që ndoshta do kemi në radhë. Eda dhe drejtoresh Shkëndia, e rëndësishme është mbi të gjitha pas situatës që kaluam qetësia që ndonjëherë nuk varet shumë nga ne, sepse kemi qenë në kontakt gjatë gjithë kësaj periudhe me njerëz të cilët mund të jenë lënduar për fat të keq, për shkak të panikut që të kap në ato momente dhe është vështirë ndonjëherë të menaxhosh situatën, po edhe veten. A ka një lloj dhe perceptimi nga ana jote si drejtoresh për qetësinë që kanë mësuesit që në këtë rast, sidomos në këtë situatë, u bien një barr goxha e madhe të menaxhojë fëmijët. Shumë e drejtë pyetja. Atëherë puna e parë që ne kemi bërë në javën që lam pas me psikologën e shkollës ishte shumë pranë nesh. Në radhë të parë ne menaxhuam veten tonë, pra bashkë me biseda që bëm me psikologen, dhe kemi menduar përsëri me psikologen dhe me mësueset që ne të krijojmë një në tip lojrash të ndryshme, të marrim fëmijët në pyetje me grupe të veçanta, ndoshta ato do shprehen më qartë se si ka qenë situata në shtëpitë e tyre, dhe absolutisht që po, nëpërmjet lojrave argëtuese gjithmonë, kësaj më shoj më shumë, do të jemi të gatshëm për t'ju ardhur në ndihmë këtyre fëmijëve, edhe prindërve njëkohësisht të dyve. Ndërkohë isli unë pranë me kam edhe psikologen e shkollës Kosova, zonjën Etela Turtill, e cila do të na shpjegojë pak më me detaje si do të veproni me nxënësit. Njësia e shërbimit psikosocial në Tiranë ka hartuar një plan veprimi ku të gjithë ne psikologët e Tiranës jemi në dieni dhe sot është dita më e rëndësishme, ashtu sikurse edhe gjatë gjithë javës ne do të jemi shumë në kontakt me fëmijët, do të hyjmë në çdo klasë, do të ribisedojmë me fëmijët në lidhje me këtë dukuri natyrore dhe me tërmetin. Do përpiqemi gjithashtu që të identifikojmë nëse ka raste fëmijësh të cilët nuk paraqiten sot në shkollë për shkak të tronditjes që ata mund të kenë pasur, dhe gjithashtu ashtu sikurse edhe drejtoresha e shkollës tha që javën e kaluar nëpërmjet mësuesve kemi lajmëruar prindërit që në rast se ata kanë pak më shumë nevojë kësaj radhe për të biseduar apo për të pasur një ndërhyrje më specializuar psikologjike, mund të vinë në shkollë, të qëndrojnë pranë shkollës dhe të marrin këtë shërbim, duke qenë se shkolla e ka këtë shërbim edhe në çdo shkollë e Tiranës apo e Shqipërisë ofron, sepse në këtë rast është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme. Duke ju kujtuar pak në lidhje me tërmetin e shtatorit, ne bëm një punë në çdo klasë, ashtu sikurse e paraqitëm me informacion, e demonstruam me video, biseduam me të gjitha klasat, patëm edhe raste të vogla, sporadike dhe të shkurtra në kohë të fëmijëve që kanë pasur probleme me rikthimin në shkollë. Kësaj radhe është pak më e vështirë, por fëmijët në këtë shkollë janë, le të themi, kanë marrë një trajnim të mirë pak më përpara. Dhe kjo mund të ndihmojë që mënyra se si do ta përcjellin apo se si do ta kalojnë këtë situatë, ndoshta do të jetë e lehtë. Në lidhje me rastet e fëmijëve të cilët juve tha që kanë pasur edhe probleme në tërmetin e parë në datën 21 shtator, çfarë simptomash juve si psikologë, çfarë simptomash shfaqin fëmijët që edhe prindrit ndoshta që na ndjekin nga ekrani duhet ta dinë që t'i drejtojnë një psikologu?
Kjo është gjithë simptomat, mënyra ose llojet e simptomave që shfaqen janë në varësi të moshës. Për fëmijët e vegjël, po them 4, 5 vjeç, 6 vjeç, ato mund të bëjnë një paraqitje të simptomave regresive. Pra le të themi mund të bëjnë sjellje që për ne janë fëminore, për shembull thithja e gishtit ose kafshimi i thonjve ose urinimi i pavullnetshëm në shtrat, simptoma të cilat janë të zakonshme për një moshë më të hershme, por tani rishfaqen. Ndërkohë që mund të kemi për të njëjtën grup moshë ose për grup mosha më të rritura, mund të refuzojnë për të ardhur në shkollë, mund të këmbgulin fort për të mos ardhur në shkollë nga frika e tërmetit, mund të refuzojnë për të dalë nga shtëpia nga frika e tërmetit, mund të kacaviren apo të duan të qëndrojnë jashtëzakonisht shumë kohë me prindërit nga frika se mos diçka e keqe mund të ndodh, mund të merakosen për veten e tyre, por edhe për familjarët, frikra të cilat nuk janë të zakonshme. Ajo çfarë bën normale nga jo e zakonshme apo jo normale është kozjatja këtyre shenjave. Pra nëse kanë disa ditë dhe më pas ne shohim që intensiteti ulet, nuk është se ashpërsia aty është e fortë, kjo është diçka e mirë. Në qoftë se agravojnë dhe simptomat vazhdojnë të shtohen apo ashpërsia është më e madhe, atëherë prindërit duhet të jenë të parë të cilët duhet të interesohen për më. Isli pyet, a janë hasur raste të tilla? Për momentin në shkollë nuk kemi ende asnjë rast, sot është dita e parë, unë do t'i monitoroj të gjitha klasat, madje edhe për fëmijë që nuk kanë ardhur do pyesim nëpërmjet mësuesve që cila është arsye pse nuk kanë ardhur ata sot, dhe nëse do ketë ne patjetër që do të asistojmë më një herë. Është dita e parë Isli dhe ndoshta është pak herë që të flasim për raste konkrete, por gjithsesi unë pash që fëmijët ashtu siç ndodh zakonisht ishin të zhurmshëm, të gëzuesh, sepse po ulen në bankat e shkollës gjithsesi. Dhe atmosfera mund të them që në shkollën Kosova ka nisur për festat e fundvitit, më saktë do na e thot drejtoresha apo jo? Po, sot shumica e mësuesve nëpër klasa po ngrejnë bredhin e vitit të ri, po e ndërtojnë bukur. Disa e kanë bërë gati dhe nxënësit e pritën këtë klasë ose këtë ambient shumë këndshëm, të tjerët kanë vendosur ta ngrejnë bredhin vetëm me nxënësit, bashkë me nxënësit, duke qenë një ditë pra pak ndryshe nga ditët e tjera të një procesi mësimor. Ndërkohë drejtoresha juve kishit përgatitur dhe një video projektor në mos gaboj? Po, bashkë me psikologën e kemi gati dhe video projektorin dhe do t'i ulim në sallën e koncerteve kemi gati që do t'i jetë një video kur do të vinë në ndihmë fëmijëve në rast tërmeti, pamjet. Këtu do të përfshihen të gjithë fëmijët, të gjitha absolutisht po. E kemi vendosur në planin e punës, do fillojmë nga dita në ditë duke i ulur me nga 2 klasat, që gjithsecili të marri pamjet dhe të mësoj diçka rreth menaxhimit të tërmetit, si do të veprojmë ne nëse ne bie në tërmet në shkollë. Ndërkohë në sta nxënës janë në këtë shkollë? Në këtë shkollë janë rreth 640 nxënës, 24 janë staf mësuesish, kemi psikologe, kemi mjekën, kemi dentistën në shkollë dhe personelin ndihmës që janë punëtorët. A është e vështirë të menaxhojnë në rast emergjence? Do me thonë, a keni bërë edhe më përpara, ndoshta apo do duhej kjo lëkundje tërmeti që të na vinte? Shkolla ka në planin e saj Komisionin e Sigurisë dhe Shëndetit nëpër shkolla dhe fatikisht ne zakonisht marrim udhëzime se si ndodh, po jo për tërmetin, por në rast përmbytje apo zjarri, po, absolutisht që po. Janë ngritur këto grupet e punës dhe zakonisht bëjmë trajnime të tilla, por në rastin e tërmetit e kemi rishtazi dhe do ta vendosim në zbatim. Qartë. Eda, ne të falenderojmë ty edhe po, shumë të qartë, shumë e qartë situata. Falenderoj drejtoreshën Shkëndije dhe psikologen Entela, faleminderit për këtë lidhje. Ishim me shkollën Kosova, që është fare pranë piramidës këtu në qendër të qytetit, ama tërmeti fort duhet thënë sipas informacioneve zyrtare çfarë ndodh aktualisht, grupet e verifikimit në terren kanë konstatuar dëmtime në shkollën e mesme të bashkuar Pez, në shkollën 9 vjeçare Pez e vogël, në shkollën 9 vjeçare Ramazani Rani, tek Emin Duraku, si dhe një kopësht në Tufin. Ndërkohë që mbi 20 institucione arsimore po rivlerësohen teknikisht nga inxhinierët të Universitetit Politeknik të Tiranës, të asistuar nga ekspertë izraelit me përvojë në fushën sismike, më pas godinat pritet shemben ose riparohen sipas shkallës së dëmeve nga tërmeti, qëllimi që është nisja e procesit mësimor të jetë dhe të garantojë një siguri në shkallë 100% që edhe prindrit që lënë fëmijët e tyre në institucionet arsimore t'i lënë dhe të ikin pa kokën pas. Ky është qëllimi.
Vetëm pas pak ne do të kemi në lidhje Skype një mjek shqiptar që jeton në Amerikë dhe do të na tregojë më shumë për organizatën që ka bërë bashkë të gjithë mjekët shqiptar në Amerikë, të cilët her pas here i gjenden në ndihmë shqiptarëve kudo që ndodhen, po kësaj here për shkak të tërmetit, ata janë bërë bashkë për të ardhur në Shqipëri me një tjetër ndihmë që shkon tek të lënduarit pikërisht nga tërmeti. Vetëm pas pak në Wake Up. Ju flet Angeli Studios. E kthehemi në program 8:33. Kjo është Kristina Edlira me Candy Man, kur Kristina ishte mendova e dobët edhe e bukur. E më hati, goj hidhur, pse nga s'mon gocën? Lërë të qetë atje ku është. Jo, për një moment mendova ç'është ky ëngjëll që ka qenë si plan në videoklipin e Kristinës dhe se mbaka mend. Nuk përkonte. Për një moment. Ky është Angeli Studios që do na shoqëroj për gjithë këtyre festave edhe gjithë atmosfera e sjell në studio nga një marr një mrapsht. Rikthehemi në program për t'ju folur pak për Mario Ademaj, siç Ori e përmendi pak minuta më parë. Ai ishte vetëm 17 vjeç kur mori vendimin për profesioni i edhës ti, cili do të ishte ai që të bëjë mjek edhe të shërbente të gjithë atyre që kishin nevojë, por edhe pse 20 vite larg Shqipërisë ai kurrë nuk e ka ruar Shqipërinë, sepse rikthehet her pas here sa herë ka mundësi për të ofruar shërbim mjekësor falas së bashku me ekipin vullnetar të mjekëve që e shoqërojnë. Ka ofruar shërbime falas për qindra e qindra qytetar në qytete ndryshme të Shqipërisë, kontrolle, test për diabet, tension të lartë, elektrokardiograma, ndërkohë që edhe këto ditë Mario së bashku me një grup mjekësh në Amerikë po koordinojnë punën për të mbledhur medikamente apo mjete shëndetësore të cilat vinë në ndihmë të gjithëve atyre që janë prekur nga tërmeti. Mario është presidenti i organizatës Albanian International Medical Team, që ka për qëllim ndihmoj shqiptarët kudo në botë me shërbime shëndetësore falas. Është organizata më e madhe vullnetare shqiptare në botë. E kemi në Skype Mario në këtë mëngjes. Mario, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mario, ka kohë në fakt angazhimi juaj për të bërë bashk mjek shqiptar të ndodhur në Amerikë që i vinë në ndihmë dhe japin shërbime mjekësore falas për çdo që ka nevojë. Na thuaj pak sa kohë u bë që ju jeni tashmë të angazhuar dhe nga erdhi ideja apo dëshira për të organizuar në këtë formë? Po, faleminderit edhe një herë për ftesën. Ne kemi tashi janë bërë gati 5 vitesh që rikthehemi në Shqipëri për të sjellur shërbimet falas. Filluam me një iniciativë të vogël në fakt. Në fillim qëllimi tonë ishte vetëm të organizonim një grup që sillte ilaçe dhe barna dhe mjete për spitalin në Shqipëri. Por mbas sa u ritëm e patëm edhe më shumë vullnetar, na dolën edhe sa shanse të tjera. Vendosëm që të rikthehemi në Shqipëri me organizatën vit mbas viti në përberet për të krijuar nga një klinik falas në zona të ndryshme. Për momentin, këto klinikat falas zakonisht janë për disa ditë, për periudha të shkurta, po qëllimi tonë edhe i organizatës është të kemi në Shqipëri, në Kosovë dhe në fakt rreth Ballkanit ku ka shqiptar në nevojë, të kemi nga një klinik falas për gjithmonë që të jetë atje në çdo zonë të madhe, që të minimum të jetë hapur edhe një ditë në javë, që të kenë njerëzit një opsion ku të shkojnë për të marrë trajtamentet, ilaçet që meritojnë edhe që ka shumë nevojë si e dim ashtu situatën në Shqipëri sot. Marko, a ka qenë vështirë që të gjenit edhe aksesin dhe mënyrën për të koordinuar me gjithë mjekët në Shqipëri në mënyrë që edhe të kishit informacion se ku janë zonat edhe ku janë ata shqiptarë që kanë më shumë nevojë për këtë ndihmë mjekësore? Po, kjo është domethënë një nga problemet që duhet të zgjedhim vit mbas viti, e zgjedhurën e zonës ku do shkojmë. Po. Ne si e dim si standard Shqipërinë edhe Kosovën, në krahasim me komshit që kemi në Europë, në krahasim me standardin e shëndetësisë, sistemit të shëndetësisë që ka Europa, jemi si gati themi botë e tretë, domethënë krahasim me ato shtete shumë të varfra si në Afrikë dhe në Azi, gati nuk ekziston sistemi i shëndetësisë në Shqipëri, ashtu si e kemi shikuar ne, si kemi parë në situatën këto 5 vite të fundit. Koordinimi për momentin tani na është bërë një çik më efficient, sepse i kemi lidhjet, kemi faqen e internetit ku kemi aplikimin edhe ku kemi komunikimin me grupin vit mbas viti që organizojmë ku do shkojmë edhe sa vullnetar do kemi, por në fakt një gjë që më ka dhënë shumë shpresë shqiptarët rreth botës, jo vetëm në Amerikë, në Kanada, në Australi, në Maqedoni, në Kosovë, vit mbas viti japin kontributat të tyre jo vetëm nga aspekti i lekëve për donations për të rritur fondet për ilaçet, por vinë me ne vit mbas viti në çdo klinik. Mario, sa jeni bërë deri tani si mjek?
Sa mjek jeni listuar në organizatë? Po, si mjek edhe vullnetar së bashku, se kemi edhe ca student edhe infermierë e tjera, kemi mbi 500 që kemi në çdo klinik që kanë kaluar këto 5 vite të fundit, kemi patur një 500 vullnetar që kanë marrë pjesë në një klinik ose tjetrën, bashkë me këta mikët që kemi edhe këtu në Amerikë, sepse bëjmë edhe ca klinika falas. Në fakt, sot kishim një klinik në Chicago për komunitetin shqiptar amerikan këtu që s'ka inshurancë, s'ka siguracione, që është në nevojë për shërbimet falas. So rreth botës kemi afërsisht një 500 vullnetar. Për ta kuptuar më mirë ata që po na ndjekin, Mario, si funksionon komunikimi edhe lidhjet që ju keni si organizat, duke qenë se puna juaj nuk përqendrohet vetëm në një vend, po shpërndahet aty ku nevoja është më e madhe. Na trego shkurtimisht për ta kuptuar edhe ne. Po. Kemi një shoqat edhe bëjmë domethënë vin pas viti ca takime, ca organizime për të planifikuar klinikën e kësaj vitit. Kërkesat, kemi disa kërkesa edhe nga individ, po edhe nga organizata, edhe nga spitale, edhe nga qytetet edhe fshatet në Shqipëri, edhe në Kosovë, që kanë marrë vesh punën që bëjmë ne vit pas viti, edhe na thonë kemi nevojë, kemi një popullsi të varfër ose një popullsi që mungojnë shumë ilaçe, shërbime, një popullsi në nevojë që mendojmë që do bëni shumë mirë të vini te zona tonë për këtë vit. Një nga aspektet është kjo. Aspekti tjetër është tani që kemi 5 vite eksperiencë për të arritur shkallën tjetër, se tani nuk duam që qëllimi tonë të jetë vetëm për të ardhur për 1 ditë, 2 ditë ose edhe 1 javë, sepse patjetër që ndihmojmë popullsinë atje me ilaçet, me kontrollat elektrokardiogram, ultrasound, çdo gjë që bëjmë, por është vështirë sepse një mjek, sidomos një mjek doktor familje, puna ime është që të ndaloj sëmundjen. Puna ime është që të t'jap ilaçin sot edhe mbas një jave ta shikoj tensionin, çfarë ka bërë ilaçi, që ta kemi në kontroll, sepse është vështirë për ne të dhënë një ilaç sot pa ditur çfarë do ndodhi nesër ose pas nesër dhe ku do shkosh javën tjetër që do vinë kush do jemi ne atje. Domethënë ti nuk e ndjek dot pacientin me të drejtë. Tamam. Megjithatë ndihma që ju jepni është e madhe gjithsesi. Po përpiqemi sepse çdo zonë, si thash pa, çdo zonë në Shqipëri ka nevojë të saj me standardin e sistemit të shëndetësisë. Ka shumë mungesa, a qytet, a fshat, është një lloj. Në ca vende domethënë që kemi qenë, edhe në Durrës, Tiranë, Prishtinë, Pogadec, Shkodër, në këto zonat, nga qytetet, nga fshatrat kemi parë një lloj gjë. Mungesë shërbimi, mjekësie, mungesë ilaçet të skaduara, mungesë mjetet e spitalet për të bërë kontrolla diagnoza që janë standard për një klinik të thjeshtë, për një klinik familjare, për një klinik doktor familjar. Ka shumë mungesa edhe kjo nuk e di tash është faji i sistemit, faji i varfërisë, ekonomisë së Shqipërisë, faji edhe kulturës tonë si shqiptar, sepse ne në fakt nga një statistikë dhe ca studime që kemi bërë nga këto klinikat tregon kultura tonë shqiptare që na jep edhe është edhe shkak edhe kultura tonë shqiptare për ca probleme që na bën efektin e shëndetit tonë. Për shembull, ne si shqiptar këtu në Amerikë e kemi problem se nuk shkojmë te doktori për të parandajruar e për të bërë çekjet e screenings normale. Shkojmë vetëm kur sëmuremi, kur është vonë, kur na bëhet diagnoza për diçka të keqe. Kjo është problem sepse gjysma e luftës time si mjek është për të ndihmuar, për të ndaluar sëmundjet, për të kapur sëmundjet shpejt që t'i heqim, që mos kesh probleme në të ardhmen, që të jetosh një jetë të gjatë me gëzim e shëndet ashtu si meritojmë ne si shqiptar. Prandaj është një topik shumë kompleks, janë shumë gjëra të ndryshme domethënë që kontribuojnë në mungesën e shërbimit e mungesën e shëndetit në aspekte të ndryshme në Shqipëri edhe në Ballkan në përgjithësi. Po ne si organizat filluam me një qëllim të vogël, jemi rritur si një far te një pemë, jemi rritur dhe tash inshallah të arrijmë edhe shkallën tjetër që të sjellim megjithmend një sistem e shëndetësisë në Shqipëri, atë që meriton popullsia tonë që ka vojtur tërë këto vite vit pas viti. Mario, ndërkohë ju jeni bërë bashkë dhe në mos gaboj keni tashmë një kontenjer të tërë me medikamente për ta sjellur në Durrës apo jo, atje ku janë edhe më të shumtë ata që janë lënduar dhe janë prekur nga tërmeti. Domethënë, kësaj here qëllimi i organizatës është që t'i vi drejt për së drejti në ndihmë të gjithë banorëve të lënduar apo jo? Do të vini dhe vetë apo vinë vetëm medikamentet? Po, qëllimi tonë është edhe vullnetarët, mjekët e infermierët që janë të shoqatës këtu në Amerikë, që të vim në Shqipëri, që mendojmë që mbas një 2 jave do na arrin ilaçet, që kemi dërguar ca cubic boxe, domethënë si traçe kështu me ilaçe nëpër anijet, edhe besojmë për një 2 javë do na arrin atje.
për momentin kemi disa vullnetar të ekipit tonë që do t'i presi atje në Durrës, edhe kur të arrini ilaçet atje do shkojmë, organizatat tonë derë nga dere, hotel nga hoteli, në çdo tent, në çdo vend ku ka mungesë për t'i dhënë ilaçe që mungojnë. Janë disa probleme në këtë situatë dhe ashtu si e keni parë dhe vetë, ashtu si e shikojmë edhe ne për në Shqipëri, kjo ndodhja e tërmetit që ndodhi në Durrës, në Tiranë, Tuman, ka qenë një thik tamam në zemrën tonë, sepse është një situatë ndryshme kur ka vetëm dëm, po kur ka humbje jetës, ajo na ka prekur të gjithë, por edhe më ka bërë shumë krenar që shqiptarët rreth botës, edhe jo vetëm shqiptarët, po bota e tërë, janë ngritur në këmbë për të dhënë kontributat të tyre. Kanë ardhur që nga afër Shqipërisë, edhe nga larg, kanë ardhur edhe shqiptarët, kam dëgjuar në lajme një grup inxhinier që sa ardhi këtë javë për të dhënë kontributat e tyre, por kjo domethënë shëllimi tonë edhe më bën shumë krenar që janë ngritur njerëzit në specializimet e tyre për të dhënë kontributat e tyre. Ne, qëllimi tonë është që organizatat tonë, në qoftë se vim, do kemi mësi për të ardhur, është kënaqësia tonë që të vim që të jemi edhe ne pranë vullnetarë të organizatës që janë tani për momentin në Shqipëri, që të shkojmë derë nga dere, sepse në këtë tip situatë nuk është vetëm viktimat të traumës që kanë mungesa shërbime shëndeti. Domethënë nuk janë vetëm viktima që kanë ndonjë dëmtim nga trupi, po janë edhe gjëra të ndryshme. Për shembull, një topik që diskutuam me organizatën tonë, gripi, sidomos në këtë moment janë 3 shkake pse bëhet rrezik gripi për njerëzit që janë bërë efekt që janë prekur nga tërmeti. E para, në rast të parë, është kulmi, është muaji i dhjetorit, kulmi i sezonit të gripit. Rast të dytë, shumë njerëz janë në një ambient të vogël, domethënë janë disa njerëz, 10 njerëz në një ambient të vogël që është shumë kollaj për viruse të kalojnë nga një njeri nga njëri tjetër. Në qartë. Në një situatë normale, gripi nuk është ndonjë problem shumë i madh, por kur ke njerëz që kanë imunitetin të ulur, sidomos ata me moshë të mëdhenj ose fëmijët që se kanë imunitetin tamam aty ku duhet për ta luftuar, bëhet rrezik edhe shkak për rrezik për jetën. Një gjë tjetër që diskutuam në fakt me ekipin tonë është stresi nga ana fiziologjike. Kur është një situatë të tillë që ka njerëzit shumë stres, pa shtëpi, jeta komplet ndryshe, bie dhe imuniteti. Po, tamam, 100%, e kapem. Është sipër veshkave është një organ që quhet glanda adrenal gland duke quhet shqip. Kjo prodhon në periudhat të stresit, momentet të stresit, një hormon që quhet kortizol, edhe një si efekte anësore, side effekte kësaj kortizol, kur është në nivel të larta për periudha të gjata, është që e ulim imunitetin. Kur ulet imuniteti, bëhet risk për jetat e njerëzve, sidomos si thash ata mosha të vegjël edhe po, tamam. Mario, ti je mjek, edhe më shumë se sa ti nuk e di askush tjetër që në përgjithësi kur dikush ka nevojë për të mjekuar, qëllimi është për të mjekuar plagët e mëdha edhe plagët e rënda dhe më pas me gërvishtje, le të themi kështu në mënyrë metaforike. Dhe siç ti e përmendë në nisjet kësaj interviste, sistemi shëndetësor në Shqipëri ka shumë plagë të mëdha, edhe që duhen kuruar dhe duhen me patjetër kuruar për sa kohë nuk po shohim se po përmirësohet shumë situata. Cili do të ishte edhe si e mendon ti si mjek shqiptar edhe pse larg, cila do të ishte mënyra për të ndihmuar paksa sistemin shëndetësor për të rregulluar plagët e rënda? E mendon shpesh, besoj po, sepse ti mjekësi nuk e ke vetëm profesion, po e ke pjesë pandashme të jetës, kështu që mendoj që e ke një mendim që i parafrohet një rrugëzgjidhjeje. Patjetër. Një nga problemet është që është thjesht sistemi atje që nuk e shërben popullsinë ashtu si e meriton një popullsi. Për të qenë në standardin e një shtet që konsideron vetes pjesën e Europës, duhet kemi në rast të parë qeveria, e shoqata, e popullsia duhet ketë një sistem të rregullt, një sistem pa korrupsion, një sistem ku farmacit nuk shesin ilaçe të skaduara, një sistem ku nuk ndodhen këto gjëra, domethënë që e heqin të atë punë që bëjmë ne si mjek atje në Shqipëri. Një debat që shpesh dëgjoj edhe në lajmet është debata për faktin që shumë të rinj, studentë dhe mjek edhe infermierë që po shkojnë në Gjermani ose në Itali për të vazhduar punën atje, sepse nuk e kanë atë mbështetjen nga sistemi atje në Shqipëri. Nuk mundet t'i vesh faje edhe këtyre profesionistët, sepse, si të thash, mungon sistemi i shëndetësisë atje, mungon një strukturë edhe ka shumë korrupsion që heq tëra të punë, tëra të dirshën, tëra të lekun, tëra të investimin. Nuk është problem që nuk ka fonde për të investuar për sistemin e shëndetësisë. Do t'jap një shembull. Kur bëjmë ne
klinikën e parë në Shqipëri, klinikën e parë ishte në Pogadec, unë jam nga Pogadeci, vetë dhe atje filluam domethënë si një pilot program pilot domethënë për ta provuar në qytetin e Pogadecit çfarë tip efekti mund të bëjmë ne për popullsinë. Në atë kohë mblodhëm ja $2,000 për fonde. Edhe me $2,000 mblodhëm ilaçe edhe donations nga spitalet të rreth vendet të ndryshme në Amerikës. Me $2,000 sollëm shërbime për 2.000 njerëz. Imagjino, Pogadeci besoj ka një 16.000 njerëz vetëm brenda qytetit, edhe për një ditë të shbesh 2.000 njerëz me kontroll komplet palës, diabet, tension të lartë, ilaçe, tretmente, është gjë e madhe. Duhet të përdoret çdo lek, duhet të përdoret efficiently atje në Shqipëri, sepse për mua opinioni tim është nuk është që s'ka investim paraja ose qeveria për sistemin e shëndetësisë, por ku po shkojnë këto lekë, këto investimet, ata s'po e kuptoj, sepse kur shkoj te spitalet e Pogadecit e Tiranës, shikoj një standard që vetëm gjendet në vendet më të varfra të botës, që kjo nuk mund të lejohet në shtetin tonë e Shqipërisë. Ne jemi pjesë e Europës, duhet jemi patjetër në standardin e Europës, edhe popullsia tonë që ka vojtur, si thash, vit mbas viti nga komunizmi me çdo gjë që kemi hequr ne si popullsi, të paktën meritojmë që të jemi të shëndetshëm për të shijuar momente të gëzimit të jetës, për të kaluar edhe dhimbje të forta si ndodhi me këtë tërmetin, duhet të ketë një sistem të organizuar. Kur ndodhin gjëra të tilla si tërmeti, duhet të jetë një sistem që të jetë pranë njerëzve, që të ketë ilaçet, medikamentet. Ne po mundojmë të mbledhim çdo gjë nga Amerika, sepse kur fola me Arbrin të fundjavës ndryshe, e pyeta Arbrin, thash, çfarë i duhet? Ai duhet njerëz, ai duhet mjek, ai duhet ilaçe e mjeta. Ai tha, për fat të mirë kanë ardhur shumë nga vendet afër Shqipërisë, mjekë, infermier, ambulanca, personel kishte plot, por asnjë ilaç, asnjë mjet për spitalet, organizim, asgjë, çdo gjë e orientuar, dhe kjo është domethënë një nga qëllimet time që dua të sjell me organizatën time, me punën time për Shqipërinë, të sjell një sistem të rregullt që të jemi në nivel me Europën. E vërtet, Mario. Ndërkohë për gjithë ata që mund të ketë njerëz që e din, po ka edhe njerëz që nuk e din, edhe përveç se profesion ti mjekësinë ke edhe mision. Sepse për ata që nuk e din, babai yt ka patur një luftë vështirë me një smundje të rëndë si kanceri, edhe ka qenë, le të themi, amaneti i tij i lënë për ty që të vazhdojë mjekësinë, por mbi të gjitha të kuroje edhe të mjekoje edhe të shërbeje për gjithë ata që nuk kanë mundësi, apo jo, vullnetarisht. Po. Babi tim ka luftuar kundër kanceri pankreasit, një luftë e gjatë e vështirë, si dhe për atës individ, si dhe ne për familjen, por na ka një gjë e mirë që ka dalë nga lufta e tij, është sa e vlerësojmë ne shëndetin, edhe sa e vlerësojmë ne kulturën, traditën, edhe dashurinë tonë për Shqipërinë dhe për shqiptarët në nevojë. Nuk është situata ndryshe për shqiptarët që nuk kanë shërbime edhe standardin e mjekësisë në Shqipëri, me situatën që pati edhe familja tonë këtu në Amerikë. Se edhe ne kur ishim këtu në Amerikë, gjuhë s'kishën prindrit, lek s'kishën, mbështetje s'kishëm, në atë kohë komunitet shqiptar nuk ishëm, edhe ishim shumë të humbur, pa asnjë qëllim, pa asnjë drejtim në momentin më të vështirë të jetës tonë. Babi patjetër që ma la amanet për të ndihmuar njerëzit tonë, sepse vetëm kështu mundet të ndryshojmë sistemin komplet në Shqipëri. Unë gjithmonë do punoj të bëj kontributën të degës time për popullsinë tonë, sepse më vjen shumë keq për popullsinë me çdo gjë që kemi hequr nga historia tonë. Si minimum mendoj që meritojmë të gjithë të kemi jetën të shëndetshme, që të kemi gëzime, që të shijojmë jetën ashtu si do shijojmë. Më vjen shumë keq për ata fëmijët, sidomos gjenerata e re në Shqipëri, sepse kur shikoj këtu amerikanët që rriten me çdo gjë, me lek, me shëndet, me çdo shans që ja japin prindit, ja jap ekonomia, ja jap sistemi i shtetit këtu në Amerikë, edhe shqiptarët që ne kemi në gen, jemi punëtor të dashur, që mos kemi një lloj shancat si fëmijët këtu në Amerikë, ajo është dhimbje më e madhe për mua në zemrën time. Prandaj nga ana time gjithmonë do mundojmë të jap kontributën time nga aspekti i sistemit të shëndetësisë, aq sa mundem, si individ, si organizat, edhe në qeveri, nëse qeveria kërkon bashkëpunim për t'i dhënë një ide ose një format për një sistem që mundet të funksionojë për Shqipërinë. Shqipëria nuk është vend e madh, atë dua që të kujtoheni gjithmonë, sepse kur e krahason Shqipërinë si shtetë, si popullsi, krahasohet me ku trajnova në Los Angeles, si qarku i Los Angeles, nuk është vend i madh. Mundet të organizohet kollaj nëse ke një sistem edhe një plan, edhe pa korrupsion, patjetër është pika më e rëndësishme që mund të them, sepse çdo lek, çdo investim duhet të shkojë atje ku është destinacioni i asaj paras.
po për mua babi më la amanet për të ndihmuar njerëzit tim. Unë jam shumë krenar që jam shqiptar edhe besoj veprimet që kanë bërë të gjithë shqiptarët për të ndihmuar viktimat e familjet e atyre të tërmetit kanë treguar krenarin shqiptar, sepse nuk është krenari vetëm me llafe me flamur në dorë. Krenaria është kur bën veprimet për të ndihmuar njerëzit në momentet më të vështirë të jetës së tyre. Edhe kjo më ka bërë shumë krenar për popullin ton, e jam shumë optimist për çfarë mund të arrijmë, edhe për momentin immediate, momentin më të afërm për t'i rikthyer njerëzit që janë bërë afekt nga tërmeti në jetën normale që ka patur para tërmetit. Kjo është qëllimi për mua edhe për organizatën tonë. Mario, ne të falenderojmë shumë edhe me thënë drejtën, gjithashtu na frymëzove dhe na bën krenar që ka shqiptare dhe individ si ty që din gjithmonë se si t'janë prezent duke vënë funksione dhe në shërbim gjithë informacioni që kanë profesionet e tyre, por edhe këtë ndjenjë të madhe humane që ti përcolle nëpërmjet edhe gjithë bisedës që patëm bashkë studio. Ditë mbar ose gjumë të ëmbël se jemi në distancë kohore. Kështu që faleminderit që ishe në program. Faleminderit Mario Ademajt, por edhe gjithë ekipit mjekëve edhe vullnetarëve të Albanian International Medical Team që edhe në javët në vijim do të qëndrojnë pranë njerëzve të prekur. Një prej tyre si Durrësak që është Gëzim Myshketa, edhe pse në përbot duke interpretuar në për teatrot MNZ, mbi gjitha në Itali, aty ku është stacionuar prej disa kohësh, por jo vetëm, ai nuk qëndron edhe nuk performon vetëm në Itali, por edhe në gjithë Europën. Gëzim Myshketa si një Durrësak që është i prekur nga gjithë kjo situatë, i la pak punët e tij më njanë, sot ka fluturimin për në Itali, megjithatë gjen kohë për të ardhur në studio si mik i programit që është. Vetëm pas pak, qëndroni me ne. Per colpa di chi, ky është Zukero, na ka rikthyer në pjesën e 8 të programit. 9:11 minuta shënon ora e saktë tani. Për famën e tij nuk ka çfarë flitet sepse ai debuton në skenat më të mëdha botërore operistike. Baritoni Gëzim Myshketa, si shumë shqiptarë që jetojnë dhe zhvillojnë karrierën e tyre të suksesshme jashtë, vazhdojnë kontribuojnë edhe në vendin e tyre. Në fakt këto ditë Gëzimin e kanë patur në Shqipëri sepse duke qenë se ai është Durrësak, është bashkuar me familjen dhe kanë shkuar në një qytet siç është Pogradeci për qëndruar bashkë e disi më të qetë, larg zhurmës edhe panikut edhe stresit dhimbjes që tërmeti në Durrës shkaktoi, por ky është edhe një sezon që është kulminanca e tokon sezonit operistik. Braktisi edhe Macbethin për cilin e kemi patur, Braktisi është më thonjë gjithmonë. Macbethin për cilin e kemi patur në studio herën e kaluar për t'u bashkuar me familjen e tij, por sot ka biletën për t'u kthyer. Në çfarë ore e ke për t'u kthyer? Mbas 2 orësh. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Gëzim, mirë se na erdhe në studio edhe e nisim me atë çfarë të bëri që të braktisje impenjimet e tua të momentit edhe të vije më një herë dhe të prije biletën për të qenë pranë familjarëve të tu në Durrës pas tërmetit. Si e përjetove të gjithë këtë situatë? Tani për tërmetin normalisht Shqipëri është folur gjatë dhe besoj që do të flitet edhe për javë dhe muaj të tërë në vazhdim. Nuk e kisha menduar që do të kishte qenë kaq tragjik. Faktikisht ai mëngjes ka qenë shumë traumatik edhe për mua që ndodhesha në Gjermani, sepse në mëngjes u zgjova nga 200 mesazhe, sidomos nga njerëz nga Italia ose nga jashtë shtetit, më tepër se edhe shqiptarë që ishin të tmerruar, domethënë, sepse kur dëgjon magnituda 6.5 mendon katastrofë. Por me orët në vazhdim pastaj u kuptua që ishte një ngjarje me të vërtetë tragjike për Shqipërinë dhe fill mbas shfaqjes së fundit të Karmin që u kisha në Gjermani, në Leipzig, nuk mund të qëndroja, nuk e ndija do të veten që të qëndroja. Ishe në ankth, ishe në panik. Po, doja si të them të preknja situatën dhe të shija situatën vet. Dhe unë isa pastaj nga Leipzigu në Berlin Selanik dhe nga Selaniku pastaj me një mjet dola në Korç Pogradec sepse gjithë familja ishte në një shtëpi që ata kanë në fshatin e lindjes Staroft në nëstime me kunetrit. Ndërkohë ishin zhvendosur nga Durrësi, larguar nga Pogradeci ishte bërë domethënë qyteti i dytë. Kurrëzova pak nuk është tërmet. Jo, kjo është për të qeshur e për të qartë sepse edhe në shtëpi tani që ishim në Durrës një çdo send që lëviz edhe për shkaqe krejt normale, domethënë njerëzit janë me të vërtetë traumatizuar. Kjo bën të ndihesh keq dhe Pogradeci ishte bërë qyteti i dytë mbasi Shqipërisë mesme më i madh, se ishte plot vetëm me Durrësakë e Tiranës. Ti kalove
kalove në Pogradec, ama u riktheve siç the në Durrës. Si është ta shohësh qytetin tënd aq të dashur, të rënuar edhe me ato pamje ndërtesash edhe me krisje, me dëmtime, me çdo gjë. Me çdo gjë që Durrësi paraqet sot. Po. Është shumë e rëndë, është një tragjedi fatkeqësisht e paralajmëruar, shumë vite ka që themi. O bobo, ç'bëhet? O bobo, pse kaq i lartë ky pallat afër detit? O bobo, pse kështu? Sepse edhe një person që është profan dhe nuk është inxhinier, se nuk ka nevojë të jesh një gjeni ose ekspert në ndërtimesh, e kupton që kur një pallat i madh ndërtohet në një kodër argjili, ka diçka që s'shkon. Durrësi pastaj ka një terren që dihet, ka qenë kënet, një pjesë e madhe ka qenë ngadishur deri në luftën e dytë botërore, ka qenë kënet, është kodra argjilore, etj, rëra, kështu që është ndërtuar dhe të bën shumë keq të shohësh domethënë këtë katastrofë i ram nga plazhi kur u kthyem edhe dëmet ishin të jashtëzakonshme. Dhe e gjithë kjo situatë besoj dhe ma domendja që jo vetëm për ty, po edhe për gjithë artistët e tjerë që janë, sidomos nëpër botë dhe kur je larg, e dim që ndjesitë edhe frikrat amplifikohen deri diku. Besoj që kjo ka qenë dhe në nisje arsyeja e parë edhe kryesore pse ti erdhe më një herë për të parë se si janë familjarët e tu. Ama në të gjithë to impenjime, kjo tragjedi që ndodhi, sigurisht na ka bërë gjithëve të reflektojmë, po si të bëri ty të reflektosh, qoftë edhe për kohën që karriera merr krahasimisht me kohën që familjes i dedikojmë. Nuk e di, domethënë mbase kam një interpretim ose mjaft origjinal ose që unë kam menduar kështu që vitet e fundit edhe muajt e fundit kemi qenë kaq të ngarkuar negativisht në Shqipëri, një farë edhe depresioni, njerëzit që duan gjithmonë që nuk janë të kënaqur, sepse kjo është edhe fryma edhe jashtë shtetit, domethënë probleme ka kudo, kuptohet që ne i kemi më të mëdha se të tjerët. Edhe ky, domethënë, të shohësh një tragjedi të tillë, por tani nuk e di, në Durrës gjithë njerëzit janë si më të tronditur, po si më gentil, urdo duan ta ndihmojnë njëri tjetrin. Sikur është gjetur pak një, domethënë, një pik kontakti, kupton që i ka bashkuar njerëzit në këtë tragjedi. Domethënë do turohemi me gjithë shpirt që mos të ndodhte kjo tragjedi. Ta quajmë pika T. Por le të themi që një u prek dhe ishte edhe një farë, nuk e di, shuplake për të rrëzuar dhe për të kuptuar që jeta ka 1 milion arsye për ta shijuar, për të investuar, edhe për të ecur përpara. Dua t'i shpreh edhe sinqerisht keqardhjen time familjeve që janë prekur më tepër, sepse ka pasur familje që janë zhdukur krejtësisht, kjo është e tmerrshme. Megjithatë, kur bën një lloj analize si një artist që jeton jashtë dhe karrierën e ke jashtë. Ka ende sot e kësaj dite pasi lista është e gjatë e atyre artistëve shqiptarë që jetojnë jashtë që kanë kontribuar. Ka ndonjë artist që duhet të bëhet i gjallë për të dhënë një dorë, domethënë ka ngelur ndonjë? Si e ke parë? Se që ke qenë në kontakt me informacionet, ke qenë dhe kjo është e padiskutueshme. Unë jam në kontakt 365 ditë, 24 orë, 24 për çfarë ndodh në Shqipëri dhe mbase jam edhe mbase më informuar se ata që jetojnë ndonjëherë këtu. Duhet bërë më shumë, e riformulojmë kështu. Duhet bërë më shumë. Absolutisht. Mund të bëhet gjithnjë më tepër, këtë patriotizmin edhe ndjenjën e të dhënit diçka çdo ditë, edhe pse pak për atë dheun, domethënë siç thosh Kennedy që mos pyet që çka bëra dheu për ty, por pyet çfarë bën ti për atë dheun. Këtë unë kam pak lajmotiv dhe nuk kam nevojë të ndodhi një diçka e jashtëzakonshme dhe tmerrsisht negative si kjo që ta bëj me pilula të vogla ditë për ditë. Çdo kush mund t'japë më tepër, unë jam munduar domethënë edhe agjencitë italiane më kontaktuan çuditërisht sepse bën 2+2 ata që merren me kulturën e thanë ky është shqiptar, tërmeti, Durrës, e din që jam nga Durrësi. Edhe direkt bëra një apel, domethënë nëpërmjet agjencisë italiane të Shtypit, e cila pastaj u dha edhe nëpër gazeta të ndryshme që të ndihmoheshim, sepse e kuptova direkt mbasorëve të para që ne kishim nevojë për ndihmë. Do kishte nevojë për shumë ndihmë. Pastaj normalisht kam dhënë edhe unë kontributin tim me donacione nëpër këto grupet që mblidhin donacione në Facebook, domethënë për tërmetin. Kam një surprizë të cilën nuk do t'i bëj një dedikim artistik shumë shpejt, po ditësh Shqipërisë që nuk mund ta them tani, sepse jemi në po do vi prapë. Tani unë jam çuni shtëpisë, kështu që patjetër ti ke çelësat
studios. Nuk ka shile një gjë pa thënë që të vi prapë. Që të vi prapë. Prenotohet. Jo, unë faktikisht nuk doja as të dilja as fare nëpër intervista, edhe ju e keni vënë re ne jemi miq edhe i shohim edhe kjo është një bisedë e këndshme mëngjesit. Si gjithmonë i shohim edhe ato statuset ose të Facebookut edhe të Instagramit, domethënë nuk kam as postuar shumë gjëra, por domethënë tani si gjithmonë është kënaqësi ti është këtu të flasësh me ju. Pa diskutim dhe në të gjithë këtë kënaqësi na trego pak më shumë për atë se si e përjetove Durrësin që ti mund të kesh shumë kujtime, shumë nostalgji, tashmë sa trishtim ti e pa i qytet që duket sikur se pati fatin të mos shëmbej nga tërmeti 26 nëntorit. Tani secili e shef në këndvështrimin e vet. Kuptohet që humbja e jetëve njerëzore është absolutisht kapitali më i çmuar dhe është tragjedia më e madhe. Na të çfarë ka mbetur tani? Por mua për shembull dy gjëra më kanë bërë shumë përshtypje. Gjëja e parë është një nga kalat e murit rrethues që është e periudhës romake, është shkrëmbuar gati 3 çerek dhe ka rënë në rrugë, aty ku ne do sa këtë themi ish një cigarja, domethënë që ka qenë një cigarja e duhanit. Edhe ajo është shumë të bën shumë përshtypje si fotografi, po ta shohësh, domethënë rënoja tromake në mes të rrugës. Edhe drama tjetër ishte kur hym në shtëpi par mbrëm, domethënë edhe shef nënën që e përlotur fillon mbledh ato filxhanat e thyera, domethënë për mua kjo është një dram personale që mbetet, domethënë megjithëse ka gjëra shumë më tragjike, nuk diskutohet. Po këto janë detaje. Unë për atë kullën, domethënë nëse ata që drejtojnë Durrësin do të më dëgjonin, domethënë është që kur të pastrohet, nëse u bënte një mbulim xhami dhe që të jetë gati një memorial për vendin, edhe do të ishte goxha signifikative, domethënë që të mbesi dhe të mbesi në memorien kolektive dhe të mbesi në memorien që tani bëm ç'bëm dhe nuk e bëm aq mirë detyrat t'i bëjmë më mirë. Jam i sigurt që ata dëgjojnë, edhe pa çka se mund të jenë të kënaqur, thosh thjesht edhe më atë shëmbjen aty murit, domethënë mund të ishin shëmbur akoma më shumë. Kështu që po besoj asnjëherë nuk shkon pa u dëgjuar çdo lloj thirrje që bëhet, sidomos në programin tonë që ndiqet. Ama ne tham që braktisëm Macbethin, po ti le diçka edhe një angazhim atje, sikurse edhe ne të kemi konsideruar Macbethi par shqiptar sepse sepse të kemi konsideruar thjesht se ashtu na edhe truri. Jo, ne s'para të konsiderojmë posishe. Kështu që Macbethi si shkoi atje, si ishte Jehona me gjitha, se ne e kemi ndarë këtë projekt tëndin edhe në Wake Up disa kohë më parë. Po çfarë Jehone pati si përfundim? Që një sfidë jashtëzakonshme, është një nga rolet vokale më të vështira të roleve verdiane, domethënë është një nga maksimumet, që sidomos një angazhim temase i madh edhe nga ana aktoriale, kur flet për Macbeth, Shakespeare, kuptohet që impenjimi është i jashtëzakonshëm për zgjetur ato nuancat. Jehona që super pozitive, gjithë kritikat super pozitive. Megjithëse unë ndonjëherë kam edhe nevojë për kritika negative që janë konstruktive, sepse ato janë ato kritikat që të bëjnë që të rritesh më tepër. Se duket sikur e kemi çik problem të pranojmë kritikat negative. Tani them drejtën mirë, nuk e përballoj. Por diçka nuk mund të jem hipokrit dhe të them që kur të bëj një kritik, por nëse ai që e bën kritikën ka tagrin për të bërë kritikën dhe e bën kritikën konstruktivisht, është i mirëpritur. Është i mirëpritur, unë e marr me gjithë qejf dhe kam thënë gjithmonë që në Shqipëri, siç dikur dhe një ditë po lexoja një kritik muzikore nga Llazgush Paradeci, që ka qenë edhe kritik arti midis 1 milion gjërave që ai bën aq mirë. E fundit kjo. Edhe kemi nevojë edhe për kritik artistike. Në të gjitha, sepse çdo gjë, okay, bravo, ti je shkëlqyeshëm, ti je jashtëzakonshëm, perfekt. Gëzim. Pasagjeri Gëzim Myshketa. Është i lutur të drejtohet gatit nëmër 2. Koha për të nisur për Itali. Po. Faleminderit shumë që ishe këtë mëngjes me ne dhe gjetë mundësinë që të na përshëndesi dhe të ishe në studio, ndërkohë që do duhet që të nisesh. Dhe ne presim ftesa për në teatrin e radhës. Mos radhës pak të për 2020 do të çojmë në sallë. Ftesa mund të rivishën. Po, keni një ftesë të dy për këtë gjë që do bëj tani. Faleminderit shumë. Me ta marrë vesh ne, miq, u themi edhe ju. Gëzim Myshketa në program këtë mëngjes rrugë të mbar 9:33, kthehemi pas pak. Kush vjen? Vjen Bes Kallaku në program.
Gjensila Mirtizaj na ka rikthyer në këtë pjesë të fundit të programit. Miq, edhe flasim pak tani për një prej filmave që ka pushtuar kineman, filmave shqiptar, sigurisht i referohemi filmave shqiptar në kinema për të parë gjatë gjithë kësaj periudhe. Është e pamundur të mos dish që është prodhuar filmi Falco dhe ka qenë në kinema për ta ndjekur të gjithë ata që janë të apasionuar pas filmave shqiptar, por mbi të gjithë ata që e kanë ndjekur Bes Kallakun për gjatë gjithë karrierës së tij, duke nisur që nga Portugalia me rolet e spikatura të tij, por edhe për shumë angazhime të tjera të tij, në të cilat i ka bërë më së miri dhe ka bërë popullin të qesh, çka është shumë e rëndësishme. Përpara se të ndalemi më specifikisht tek Falco edhe tek gjithë pjesa e realizimit të filmit, por edhe mënyrën se si i ka pritur publiku, tek dhënia e buzëqeshjes, e kemi fjalën për, ja, dhe unë mundohem të jap një buzëqeshje të lehtë këtë mëngjes, miq. Flasim pak për angazhimin e tij në gjithë të situatën e krijuar pas tërmetit. Është e kohë të flasësh ndonjëherë sepse edhe rrjetet sociale shërbejnë si promotor informacioni, gjithë e dim që Besi ka qenë i angazhuar edhe pak para se të hynim në transmetim tani, po na thoshte që janë më shumë se 300 shtëpi të pabanueshme në Bupq, edhe për më shumë. Thot vet ai, flet vet ai në studio, Bes Kallaku, mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes Bes, kënaqësi që të kemi. Në fakt ne do të ishim bashkë me 26 nëntor në studio, po tërmeti na parapriu edhe u desh që të ishim në këtë moment të dytë live. E vërtet, ne kishim lënë që unë të isha i pranishëm të studio me datë 26, po për shkak të asaj fatkeqësie që ndodhi për gjithë Shqipërinë edhe për gjithë shqiptarët. E gjithë vëmendja shkoi diku tjetër. Ke qenë shumë i angazhuar apo jo Bes? Edhe të kemi parë që ke patur një dedikim shtuar edhe ke qenë vetë prezent. Patjetër i angazhuar kam qenë, sepse bëhesh fjalë e para do isha i angazhuar për çfarë do lloj gjëje që do ndodhte në vendin tim në Shqipëri. E dyta isha dyfish i angazhuar sepse bëhesh fjalë për paktën për zonën nga unë vi, përfshi Fushkrujën, Bupqin, po gjithsesi kam qenë i angazhuar edhe në Thuman. Ditën e parë që kemi shkuar bashkë me Gjensilën kemi shkuar në Thuman në të prekurit nga tërmeti, dhe pastaj jam angazhuar totalisht për zonën e Bupqit. Si është situata atje tani konkretisht ne flasim, sa shtëpi janë të dëmtuara edhe sa nevojë ka për ndihmë? Atje ndihma është e domosdoshme, ndihma është e nevojshme, sepse fillimisht ndodhi që jepet një sprint, siç ndodh gjithmonë, sprinti i parë, atë javën e parë, kur gjëja është e nxehtë edhe angazhohen gjithë me ndihma, me secilin, të gjithë angazhohen për të qenë pjesë e kësaj ndihme edhe për të dhënë secili kontributin e vet, por ama ndodh pasaj që mas këtij sprinti fillojnë njerëzit largohen, shohin interesat e tyre, shohin punët e tyre, po në fakt në Bupq kjo na është kthyer në një maraton që nuk mund ta lejnë vetëm me sprintin e javës parë, familjet vazhdojnë jetojnë nëpër çadra. Unë së bashku me një mikun tim Aulon Kalan kemi ngritur një qendër vullnetarësh, të cilët të gjithë ndihmat që vinë në emrin tim nga miqtë e mi jashtë shtetit, i shkojmë dhe i grumullojmë në Bupq, dhe pastaj Oloni merret me të gjithë logjistikën, me gjithë shpërndarjen e gjës. Dhe ju shkoni vetë familje në familje. Kemi edhe një kemi ngritur edhe një kuzhinë në të cilët gatuhet, fal edhe miqve edhe shokëve, dashamirësve të cilët vinë po i kemi patur në studio djemë edhe keni pasur po, dhe gatuhet, dhe pastaj ne bëjmë shpërndarjen posaçërisht shtëpi në shtëpi ku ka nevojë, gatuhet dregat, gatuhet darka, pastaj të gjitha ndihmat që vinë në veshmbathje, në ushqime, sepse tani kanë më tepër nevojë. Është momenti ku bie hovi dhe fillon harresa e atyre hallexhive ose atyre nevojtarëve të shkret. Ata nuk duhen harruar sepse tani kanë akoma më shumë nevojë. Sa persona janë që për afërsisht ju shërbeni drekën dhe darkën? Po llogaritën e mund të bëjmë mbi 100 racione ndrek dhe mbi 100 racione dark. Po. Që është goxha. Edhe nuk është vetëm thjesht fakti që vinë vetëm nga komuna e Bupqit. Aty vinë edhe nga jashtë komunës Bupqit, për shembull kanë ardhur nga Rada, kanë ardhur nga Monza, kanë ardhur nga Shkafania, kanë ardhur nga Hamallaj, që vinë edhe marrin ose ndihmohen me çfarë ne kemi mundësi t'i ndihmojmë ose çfarë kemi.
Po shtëpia e nënës tonë dhe Ijes ka pësuar dëmtime? Unë i them, nëna i them gjyshes. Po, lavdi Zotit, vetëm disa dëmtime të vogla sepse ka qenë shtëpia e re para një viti e ca. Është bërë shtëpia e re. Është trembur edhe nga situata për rreth? Po, patjetër. Kur thot Ija, o non thot më qa shpirti. A kupto, sepse ne jemi sepse ne i gjithë bregu, i gjithë fshati, e gjithë komuna njihen gjithë me njëri tjetrin se si thosh në gjuhën e tyre jemi një bark. A kupto, janë gjithë një mbiemër pothuajse edhe të njohur gjithsesi që ndajnë çdo hallë dhe çdo gëzim. Përveç hallave janë gjithë o krushim me njëri tjetrin, o edhe ato që nuk janë një mbiemër janë prap krushim me njëri tjetrin. Po, lavdi Zotit, jemi gjallë, me çfarë kemi parë, jemi gjallë sepse kjo ka qenë një tronditje shumë e madhe për gjithë Shqipërinë dhe për gjithë shqiptarët, sepse ka pasur aq 50 jetë humbura, kryesisht zona Durrësit dhe zona. Një tronditje e madhe që përveç viktimave, sigurisht që bëri bashkë edhe shumë shqiptarë që ju gjendën, edhe Beberexha ka qenë në bubq, duke i dhënë edhe më shumë jehon të gjithë atyre që ndodhen atje dhe janë dëmtuar nga tërmeti dhe vendosi që do të ndërtoj shtëpinë e mosait apo jo. Po. Si ishte vizita e saj? Diçka e jashtëzakonshme, duke qenë bir i bubqit ose nip në bubq. Më thanë që bebja do vi dhe do ndërtoj një shtëpi në bubq, një shtëpi në fshatin Bis, edhe unë dole bashkë me Gjensilen që e pritëm, po vetëm shikoje pasaj gjithë gëzimin e familjes Musait, sepse nuk është çështja vetëm brenga e shembjes shtëpisë, por ata njerëz shkret kanë pasur edhe brenga tjera, sepse ka humbur brenda 3 vitesh ka humbur djalin edhe vajzën, njëri pas tjetrit, edhe jeton vetë me nipin e me besën që janë djali dhe vajza e vajzës cili ka humbur jetën në Itali. Edhe bekuar qoftë kush e solli dhe bebjen që erdhi. Edhe ndihma që do japi se të shqiptari përgjithsisht në gjithë historinë e tij, nuk po flasim fundja për metropolin, për Tiranën, po në gjithë historikën e tij pasuria më e madhe që ka pasur edhe që ka është shtëpia, sepse të gjithë kryesisht punojnë për një shtëpi. Ajo është jeta dhe pasuria që ka. Pikërisht, kur ajo shkatrohet, pastaj shkatrohet e gjithë jeta. Dhe përveç Beberexhës, për të mos lënë pa përmendur edhe Ardian Bujupi ka qenë aty për t'i dhënë si edhe ndihmës që ai ka. Ky është i lloj kontributi jashtëzakonshëm, sidomos të gjithë shqiptarët duhet falenderojnë jashtë mase edhe të gjithë bashkëkombasit tanë kosovar për gjithë ndihmën. Unë kisha menduar që të hapja një llogari bankare sa i përket të gjithë të prekurve nga tërmeti dhe të gjithë miqtë e mi më thanë ku mund të kontribuojmë, si mund të kontribuojmë, pastaj ka marrë secilin, ka ardhur vetë personalisht dhe ka dhënë dhe ka shpërndar, ne kemi shoqëruar në të gjithë familjet që kanë qenë më të prekura ose familjet më të rënuara, i kemi shoqëruar personalisht dhe kanë dhënë kontributin vetë me dorën e vet. Domethënë marr Ardiani, mor miqt mi nga Italia, arif dushaj, kontribut vullnetar, kontribut monetar. Edhe kur nuk kanë ardhur vet, i kam lidhur me familjet, kemi dhënë kemi dhënë emrin, kemi dërguar pasaportën në Itali dhe ato ja kanë dërguar personalisht familjeve të cilët i kanë pritur vetë. Kështu që kam dashur më mirë që të jem jashtë kësaj gjëje, mos të kem lidhje fare, sepse edhe ndjesia e atij që do të kontribuoj është shumë herë më e madhe ose merr akoma më shumë atë kënaqësinë dhe ndjesinë kur është i drejt për drejt me atë tjetër me të prekurin ose me të dëmtuar, kur e di kur po e jep. Kam më shumë kënaqësi në të dhënë se sa në të marr. Po duke lënë pas gjithë situatën, rëndësi ka që pa çka sa diskutohet dhe sa bëhet publik, rëndësi ka që ka ndihmë konkrete edhe për te kamerave. Për ne kjo është më shumë e rëndësishme. Lavdi Zotit ka pasur një sensibilizim të jashtëzakonshëm. Po, thënë kjo
thënë kjo sepse minutat ecin, rikthehemi pak tek Falco, që është projekti me cilin ti i angazhuar prej 2 vite e gjysmë për cilën në kinemat shqiptare dhe për gjithë ata që duan të shohin filma të rinj që prodhohen në Shqip, ti sjellësh një atmosferë të mirë. Lavdi Zotit e keqja më e madhe kaloi. Unë stopova, pas fatkeqësisë stopova çdo lloj postimi dhe çdo lloj informacioni mbi filmin, sepse nuk ma bënte zemra që unë të shikoja interesin tim pas 2 ditëve të para, që do thotë të sensibilizohesha me këtë lloj fatkeqësie ditën e parë dhe ditën e dytë, dhe pastaj të isha i shurdhër ose të isha i verbër, kashi gjithë dhimbjet që po kalonin gjithë shqiptarët në përgjithësi, dhe pastaj ti vjesha interesit tim edhe të rria të postoja deri ditën e djeshme postime sa i përket të filmit edhe të shikoja më tepër interesin tim edhe të merresha me marketingun e filmit. Qofse shikoni Instagramin tim, paktën në feed nuk ka asnjë lloj postimi qysh nga dita, Ne nuk i bëjmë gjyqjen as kurt. Jo, absolutisht, por po them këtë tjetrën që absolutisht por po them të tjetrën që unë nga sot do rinisim seriozisht edhe në kinema të rikthejmë Falcon, sepse ajo që vërtet ne kemi nevojë tani është momenti të qeshim. Falco e bën shumë mirë këtë gjë. Nëse shikoni filmin, unë ju me shumë bindje ju them që është komedia aktuale dhe komedia më e bukur shqiptare, sepse është një pasqyrë reale, i pasqyrë vërtet ku secili shikon veten tonë, secili gjen veten tonë, duke pasur personazhe në çdo trev e Shqipërisë. Unë bile sot nëse keni kohë edhe keni dëshirë dhe keni mundësi, ju ftoj që të vini me mua bashkë me 20 veta nga fshati Bubq, cilët i ka marrë për të parë filmin Falco sot në kinema, thjesht për t'i larguar të paktën një orë gjysmë ose 2 orë nga Kush është Falco? Kush është Falco? Falco është Besi. Falco jam unë, po Falco është personazhi kryesor i filmit. Atëherë, nëse e ke parasysh skifterin, personazhi i famshëm Laçian, ndodh që me rastin e lënies mandateve nga ana e opozitës, skifteri Laçiani është duke punuar në orar të punës në një shtëpi, që do të thotë ka hy me bo interior designer edhe interior designer. Në atë moment i bie telefoni dhe i thonë që ju keni pasur emrin në listën e kandidatëve në qarkun e Lezhës, kështu që ti bie që është politikani i sotëm. Prandaj po them që kjo ka qenë ngjarje që të ngacmoi për ta realizuar filmin. Un kam 2 vite e gjysmë që punoja me skenarin, edhe Falco vinte dhe merreshe me politikë në Shqipëri, siç ndodh gjithë këto vite ku një fort, ku një personazh me lek që ka punuar jashtë shtetit me çdo lloj pune të mundshme vjen edhe i futet politikës, por shkëndija dhe ngacmimi që më dha më tepër ishte fakti që u justifikua edhe ardhja e tij pse po merret me politikë. Fakti që mënyra se si bëhet i gjithë mekanizmi. Absolutisht, u dërzuan mandatet e deputetëve dhe i rastisi që ky kishte emrin në listën e deputetëve në qarkun e Lezhës. Një film me shumë humor, ku ti në fakt në një farë mënyrë nëpërmjet dhe humorit ke sjell situata shumë aktuale, politike, sociale, po çfarë do ti të jetë ndryshe në Shqipëri? Çfarë sheh? Atëherë filmi transmeton një si thosh të gjithë segmentin e 20-30 viteve të fundit në Shqipëri, ku politika bëhet pikrisht nga njerëz që nuk duhet merren fare me politikë dhe pikrisht nga njerëz që politika as nuk duhet t'i afroj, jo mund t'i ketë pjesë saj edhe ta përfaqësojnë këtë popull në parlament, sepse nuk mund të përfaqësohet një popull në parlament nga personazhe të tillë. Megjithse Falco është e keqja më e vogël e mundshme që mund të ketë vendi. Që mund të ketë vendi. Filmi duhet simpati vetë për Falcon, absolutisht që kam simpati. Domethënë absolutisht që un kam shumë simpati për Falcon, sepse Falcon ka sjell shumë më ka sjell në vëmendje shpesh herë, edhe në One Man Show-n tim Parajsa e skifterave, prap Falco ka qenë personazhi kryesor. Edhe në Portokalli gjithashtu Falco, edhe në film gjithashtu Falco.
por secili shqiptar duhet shikoj filmin. Ajo që un kam dashur të tregojmë në këtë film nuk është vetëm thjesht që publiku të vi të qeshi, publiku pas qeshurës, pas të qeshurës, buzëqeshjes, të ketë një moment reflektimi edhe të thotë qeshëm se nuk mundem të qajmë dot. E vërtet tani si bëre bashkë gjithë personazhet publik që janë tek Falko dhe sa leki dhe Bleonës. Sa mora Rolexi. Ti përmendi pak se është Bleona Qerreti, është Arben Derhemi, është Albano Bogdo, është Olci Bylyku, është Margen Çaushi, Kristi Prenga, Drane Xhai, Behar Mera, Kastriot Shei, Rashel Kolaneci, Sara Kolami, Bes Kallaku, Olti Curri, Jurgen Veizi. Jurgen Veizi. Edhe Juri gjithashtu, po është Shako Hoxha, është Lorik Cana, është Gjani Debiazi. Vetëm unë dhe Ori si jemi, e kuptuam. Atëherë ke Falko 2 do kem një rol posaçërisht për ju të dy. Po, si bëre bashkë? Ishte vështirë ti sjellje? Gjithë në një film? Atëherë, filmi normalisht që do shumë personazhe, do shumë karaktere. Dhe unë po them që ky mund të jetë filmi shqiptar me më shumë personazhe që mund të keni parë ndonjëherë. Nëse do shikoni filmin, është dhe Artan Hoxha. Njeriu më me shumë informacione që mund të ketë parë ndonjëherë historia. Ashtu duket të paktën nuk ja kemi konfirmuar këtë tëra, kështu që është dashur përveç se është dashur shumë punë që ti mbledhësh gjithë, është dashur shumë mund që të shkruash për të gjithë edhe të kesh një bosh lidhës për secilin prej tyre në të gjithë tërsinë e filmit. Un jam shumë i lumtur që kam bashkëpunuar me secilin, duke filluar qysh nga Bleona Qerreti, profesionalizëm. Qeni nuk e futem dot në film, megjithëse Bleona do kishte dashur se është e fiksuar pas qenit saj, po kush ishte më i lodhshëm, Rama apo Bleona? Ramën, unë nuk kam punuar me Ramën, domethënë që unë nuk e kam fut ndonjëherë dhe nuk e kam pas ndonjëherë në film Ramën. Jo, them si paralelizëm. Tani e kuptova. Tani, po them këtë që Bleona është nënkryetaria e partisë. Përveç se Falko vjen në Shqipëri, bëhet deputet, krijon partinë e vet, futet në zgjedhje dhe zgjedh që nënkryetare partije tjetë Bleona Qerreti, por Frida Kodra me emrin e personazhit dhe është kandidatja më superiore që mund të ketë pas ndonjëherë zona e Kamës, Bathore dhe Paskuqan. Më superiorja, domethënë ajo është kandidate e Kamës, Bathores edhe Paskuqanit. Filmi është xhiruar në 15 qytete të Shqipërisë. Nga keni bret? Po kemi xhiruar në Kukës, kemi xhiruar në Shkodër, kemi xhiruar në Lezhë, kemi xhiruar në Laç, kemi xhiruar në Vilipoj, kemi xhiruar në Gjirokastër, në gjithë qarqet, në këto qarqe që besoj që edhe të qenurit ju atje duke xhiruar edhe personazhe që sillen rreth rrotull marrin vëmendje. Të them vetëm një batutë të Olsi Bylykut. Kaq ekskursione sa kam bën këtë film, nuk i kam bën 4 vjet gjimnaz. Gabim. Kështu që kemi lëviz aq shumë dhe si thosh nuk kemi dashur të gënjejmë që jemi në Gjirokastër dhe po xhirojmë Tiranë. Kemi xhiruar në pikërisht në vendet ku kemi thënë. Plus pasaj duke pasur film, jo më se ta them, plus pasaj duke pasur film edhe një aktor si Olti Curri, detyrimisht filmi merr një dimension tjetër. E shpalla aktor Oltin domethënë. Shpalla aktor Oltin se unë nuk e dija se që Olti kishte aq dhëna aktoriale. Zbuloj dhe Olti ka batutën më të bukur për mendimin tim që mbështjell gjithë filozofinë e filmit. Ti e vllaz do bësh asgjë, do heqesh kapuçin, do vesh kollarin, do shkosh në parlament, s'ndryshon asgjë. Dhe kjo është një filozofi shumë e madhe. Mesazhi vërtet. Filozofi shumë e madhe dhe për t'ju rikthyer pyetjes. Dhe për t'ju rikthyer pyetjes tënde, filmi ka pas një buxhet që konsiderueshëm, secili ka qenë i kënaqur me pagesën që ka marrë për fshit njëri për fshit tjetrin. Po mos kishte qenë i kënaqur, do ai kishte marrë vesh se gjithë do ta postonin, është i sigurt. A ka pagesë që kënaq Bleona në shpytje radhës?
Bleonas sikur edhe $10 milion të japësh, Nuk naqet, e ka thënë ajo, nuk naqet ndonjëherë, por Bleona ka një tip që nuk është thjesht fakti që Bleonën e kënaqin vetëm lekët. Bleona është tip që kënaqet nga puna që bën dhe me njerëzit që bashkëpunon. Po e kënaqë Arti. Njerëzit që bashkëpunon, plus që ka qenë shumë e gatshme vetëm thjesht fakti që është produksion shqiptar. U fut sigla premiera në Kosovë, kur e ke? Premierën me datë 13 Dhjetor, ditën e premte, shihemi në Prishtinë. Okej. Dhe kaq se do marrë vesh nga Instagrami që do rifilloj funksionimin si më parë. Por do na me datë 13, fiks me datë 13 do jemi në Prishtinë. Do na puthësh Ajkën dhe Gjensidën nga Afrikapi. Që besoj janë qetësuar nga tërmit. Faleminderit për jush edhe Zoti i rujt gjithë shqiptarët më shumë se ç'na ka rujt. Faleminderit. Ne kemi rritur në fund të kësaj thënie në program. Kalofshi ditë bukur, jemi nesër, mos harroni. Është e martë. Mos harroni javor. Ju duam shumë. Ju duam shumë.